Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do të jemi bashkë deri në orën 13 për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Mbrëm, thuajse i gjithë vendi është përfshirë nga stuhi, breshër në shumë zona të vendit, po për të mësuar se si do të jetë parashikimi i motit në ditët në vijim dhe a është larguar nga vendi ynë ai i nxehti përvolues. Ne kemi në një lidhje direkte specialisten Anira Gjoni nga IGEO në këtë moment. Përshëndetje Anira. Mirë se vjen në Breaking. Përshëndetje, mirë se u gjej. Të gjithë jemi befasuar nga stuhia e mbrëmshme, një breshër që duket i pazakont në këtë muaj tejet të nxehtë. Nuk është edhe aq i pazakont, pasi breshër në këtë formatit të tillë e shohim sa herë që kemi temperatura shumë të nxehta. Kjo shpjegohet sepse për shkak të nxehjes së temperaturave dhe arritjes në nivele ekstreme dhe qëndrimit të tyre për disa ditë, ndodhet edhe pjesa e kondensimit dhe e fenomenit të këtyre stuhive apo shtrëngatave, të cilat janë të njohura si në stinën tranzitore të pranverës, ashtu edhe tashmë në fillimin e vjeshtës, pasi temperaturat shumë të nxehta i lënë vendin edhe freskimit të këtyre temperaturave. Si parashikohet moti në ditët në vijim? Do të na shoqërojë i nxehti përvolues? Pra temperaturat e larta mbi 35 gradë? Nuk presim që për ditët në vazhdim, duke përjashtuar ditën e sotme, pra dita e martë, presim që maksimumet në vendet e ulta të shkojnë deri në 36 gradë, ndërsa për ditët në vazhdim nga e mërkura dhe deri të shtunën, datën 31, presim që temperaturat maksimale të ditës të shkojnë deri në 33 në vendet e ulta dhe 34 në zonat bregdetare, ndërsa në zonat malore do të jenë në nivelin 28-29. Pra kemi një rënje të maksimumeve ditore, por problematik do të ngelen minimalet e natës, pasi presim që t'jenë në nivellet në bregdet të shkojnë në 24, në zonat e ulta ku bën pjesë edhe kryeqyteti zbresin deri në 21 apo 20 gradë, dhe në zonat malore presim që minimalet të jenë deri në 18 gradë. Pra vazhdojnë të qëndrojnë pak të larta, ndërsa përsa i përket stuhive si ajo e mbrëmshme, për ditën e sotme nuk presim që të kemi një të tillë në vendin tonë, ndërsa ditën e mërkurë rreth orës 13, pra mes drekës, presim që të kemi sërish stuhi apo shtrëngata të formës natës së mbrëmshme, kryesisht do të jenë përgjatë orëve të drekës, nga ora 1 deri pra ora 13 deri në orën 17, dhe do të jenë për ditën e mërkurë, ditën e enjte dhe ditën e premte. Shtrëngatat e tilla janë lokale, sigurisht dhe me intensitet të shtuar, por shkaktojnë edhe problematika për sa i përket sasisë së breshërit apo madhësisë së tij, i cili në vende lokale mund të jetë edhe më i rrëmbyshëm, më intensiv, por gjithmonë është shumë lokal. Dhe dje pam që kishte shkarkesa të shumta në vend, sidomos në Tiranë. Do të ketë sërish? Stuhit dhe shtrëngatat. Dhe çfarë pasojash sjellin? Stuhit dhe shtrëngatat në përgjithësi, po ta shpjegojmë si term, prania e vetëtimave, bubullimave dhe e shiu të rëmbyshëm, e kjo është shpjegimi pra edhe i shtrëngatës. Presim pra që edhe për gjatë këtyre 3 ditëve, e mërkurën deri të premten, të kemi shtrëngata të tilla, sigurisht që kanë pasoja dhe dëme, si në jetën e njerëzve, ashtu edhe në ato materiale, duhet patur shumë kujdes, duhet shmangur ekspozimi pra qëndrimi jashtë, për shkak të këtyre shirave, dhe do duhet që të bëjnë kujdes të gjithë, pasi përveç pjesës përmbytjeve lokale urbane që sillin këto shira, është edhe problematika lidhur me këto shkarkesa elektrike. Anira, edhe një pyetje të fundit, do të kemi një verë të gjatë këtë vit? Atëherë vera ishte e gjatë, pasi nisën temperatura shumë të larta që në fillim të qershorit, vazhduan në muajin korrik, ishte muaj i gushtë që kishte disa ditë me temperatura pak më të freskta. Përsa i përket muajit shtator, nëse bëjmë një parashikim afatmesëm, java e parë e muajit shtator, pra data 2 deri në datën 9, presim që temperatura të jenë 1 deri në 3 gradë mbi normalen e shtatorit.
dy javët e dyta, 19, 16 dhe 16-23, presim që të jemi 1 grad mbi nivelin pra të temperaturave normale dhe presim që dy javët e dyta të kemi edhe praninë e reshjeve, java e parë do të jetë e thatë, nuk presim që të kemi reshje. Dhe gjithashtu në javën e dy javët e fundit do të jenë sërish me temperatura 1 deri në 3 gradë mbi normalen e shtatorit. Anira, të falenderoj shumë për të gjitha detajet që ndave me ne. Faleminderit. Ishte me ne ekspertja e Gjeo Anira Gjoni, ndërkohë që në këto momente do të lidhemi me ekspertin e sigurisë Fation Softa për të diskutuar rreth ngjarjeve të rënda që kanë tronditur vendin ditët e fundit e që me sa duket dita ditës po shkaktojnë një tronditje të madhe në opinionin publik, duke qenë se kanë qenë vërtet të shumta. Mirëmëngjes, mirë se vini në Breaking, zoti Softa. Mirëmëngjes dhe faleminderit. Do ta nisim me një ngjarje të rëndë që ka bërë johon jo vetëm në rrjetet sociale, por edhe në media. E kam fjalën për një modele e cila është dhunuar nga dy vajza vetëm 3 javë më parë dhe dje ka qarkulluar thuajse në të gjitha mediat momenti kur këto vajza kanë ushtruar dhunë mbi 24 vjeçaren. Pamje vërtet të rënda të ndodhura në një ambient publik ku kishte edhe fëmijë, duken të pazakonta, por me sa duket në vendin ton, këto ngjarje po kthehen, le të themi, edhe në rutinë, duke qenë se dhuna po precipiton dita ditës. Ato ngjarje të transmetuara nëpërmjet medjave në ajo kamerë e marrë nga brenda lokalit tregon për dy vajzat, cilët janë me kasket apo me një kapele, me stre. Heci atyre e qetë, vajte drejt për drejt në ato vënd, pra nuk ishte rastësore, ata kishe një informacion, sepse mënyra e sigur të hecis dhe qëllimi tyre ishe shumë i qartë, nuk hynë në një lokal dhe undeshen aty, por vajten drejt për drejt të këta vorina ku ishte i akomoduar, e akomoduar personit. Dhe e dhunimi tyre, pra ka qenë e paramenduar, ka qenë e planifikuar dhe e informuar, pra të informuar dhe veprimet tyre kanë qenë atje. Pastaj themi largimi. Largimi dhe nuk kanë gjendje, dy persona ka të njohur publik në rrjetet sociale, njohur nga kushdo, nuk kanë gjendje të gjenden brenda territorit shqiptar. Të paktën thuhet që nuk kanë dalë nëpër sistemin TIMSS dhe gjenden brenda territorit. Dhe po flasim për mundësinë e identifikimit, të ndalimit, shoqërimit dhe marrjes tyre në pyetje. Megjithatë është një vepër e ulët, e dënueshme, jo vetëm nga ligji, por edhe nga morali. Dhe të ndodhë kjo mbi disë njerëzve të artit dhe të atyre njerëzve të cilët du të jenë modele dhe modelimi, po themi i mënyrës së sjelljes në një shoqëri. Kishte kohë që nuk kemi parë që dëmet ndaj personave kryen tek dëmi fizik, pra ke fytyrë, deformimi i saj. Duke është përfituruar. Dikur në fillime vite më parë në kujtonë të goditin që i bërë njerëzve me atësit në fytyrë, që ishte një nga veprat më të dënueshme, po e quajmë. Tani mas kësajt vjen goditja në fytyrë në mes sendet forta, si që janë shishet, gotat, të cilët sigurisht që të kryojnë qarje dhe dëmtime. Fati që nuk dëmtoj pjesën e shikimit, që do t'ishte i pari rikuperushëm, sepse pjesët tjera edhe rikuperohen, dëmtimet fizike, sigurisht dhe i danimet në ryrët plastike mund të rikuperohen. Por dëmet tjera do ishte të pari rikuperushme. Qëfar para shikon kodi penal, zoti Softa, në këto raste? Qëfar, ta janë plagosje e rëndë me dashje dhe në bashkëpunim, sepse janë dy persona të njëjtës familje. Pavarësisht nga motivi dhe pretendimi që ato janë në zjerrin, sigurisht që kjo është një çështje përveç pritjes së ndalimit dhe shoqërimit tyre, kërkon dhe një hetim. Pra duhen parë, përveç atyre motiveve të thënë në media, duhen parë dhe komunikime, tabulatet, nëse ka pasur kërcënime, nuk besoj se diçka vjen rastësore, dhe papritur shkon në atë formë siç e pam ne ose siç mundohet paraqitet si një incident apo si një vrasje, si një goditje brenda një lokali. Këto janë ngjarje të paralajmëruara, të cilët vijnë edhe në forma të tjera, presionet që në mund të jetë rrjetet sociale, komunikime telefonike, mesazhe të ndryshme, e vërtetësa vim te ky veprim publik. Fakti që ata veprojnë të qeta në një ambient publik tregon një lloj sigurie përveç mlefit dhe urrejtjes që shprehet shumë qartë në mënyrës e si ata e
realizojnë këtë vepër penale. Ju bët një analizë le të themi të gjuhës së trupit në mënyrën se si kanë vepruar vajzat kur kanë sulmuar 24 vjeçaren. 24 vjeçaria ishte shoqëruar dhe nga disa persona të tjerë në tavolinë. Si keni parë reagimet e tyre? Në përgjithësi reagimet e njerëzve nga njëherë janë të dobta dhe më shumë shkojnë tek ndarja apo tek mënyra e mbrojtjes, por nuk kemi një reagim, po themi që të jetë një reagim qytetar. Qytetarët do të thotë që të marrin përgjegjësinë ndaj një veprimi të caktuar. Për shembull, nëse ata kanë ushtruar një dhunë, nuk mund t'i shikosh dhe mund t'i vështrosh ato thjesht duke ikur. Kush e njoftoi policinë, nga kush është marrë ky njoftim, apo kjo u bë e njohur mbasi e dëmtuara publikoi dhunën në rrjetet sociale. Dhe mban përgjegjësi ai që është drejtues apo pronar apo administrator apo menaxher i atij lokali. Për çdo vepër penale që ka ndodhur në një subjekt, në një objekt caktuar, ku ke kamera dar, e ke për detyrë të bësh të njoftje. Në të kundërt fshehje ngjarjes, dhe aq më tepër në shumë raste ka ndodhur që kanë fshirë dhe pamje filmike, dhe kjo pastaj e ka bërë dhe më të rënduar, ndoshta nga frika, ndoshta nga qëllimet caktuara, fshirjen e pamjes filmike, sikurse kemi pasur rastin e Pogradecit. Prandaj përgjegjësia është shumë e rëndësishme që duhet të jetë e tillë që këta persona duhet merren dhe këta në përgjegjësi. Kush ka qenë administratori dhe a ka njoftuar apo jo? Duhet njoftosh në rastet e zjarrit, në rastet e një dhune, në rastet e një plagose, në rastet e një vrasje, çfarëdo që të ndodhi brenda dhe përreth subjektit apo objektit tënd. Edhe ne kemi pasur njoftime të tilla apo jo, dhe këtë e quaj reagimin e parë të një institucioni, të një subjekti i cili ka detyrë ligjore të bëjë këtë reagim. Rëndohet pozita e dy motrave nga fakti që ende po qëndrojnë të fshehura dhe nuk po bashkëpunojnë, le të themi, me drejtësinë, nuk janë dorëzuar ende. Ato e kanë të qartë dhe kanë qenë konsciente për atë që kanë bërë. Mos paraqitja apo mos dorëzimi nuk është se e rëndon gjendjen, fundit është e njëjta vepër penale. Ata kanë bërë aktin, nuk kanë dhënë ndihmë, po thënë, ndaj personit që e kanë dëmtuar dhe janë larguar. Pastaj, nëse flasim për ruajtjen e vendit të ngjarjes, për dëshmitar, bashkëpunim me policinë, pastaj kjo është pjesë tjetër. Ata do të përgjigjen ligjërisht lidhur me këtë vepër penale që kanë kryer në ambient publik ndaj një personi duke krijuar atë që themi shëmtimi, dëmtimi fizik e tjerë, dhe mundësia që mund të krijonte dëmtime të organeve vitale që do të ishin në pasaj të pari ku përrushme. Pra në moment që ti ke bërë një goditje, nuk ka qenë një goditje vetëm lefi dhe ajo, por mund të kishtë edhe pasoja të rënda, pra ndaj është qytet e plagosja rëndë me dashje në bashkëpunim, sepse janë dy persona të të njëjtës familje. Të tjera pamje të jetë të rënda janë publikuar jo më larkë se dje në rrjetet sociale, bëhet fjalë për një përleshje të ndodhur në palas gjatë koncertit të një këngëtari të njohur, pamje vërtet të rënda, ku duket se ajo që duhet konsiderohet si një fest është kthyer në një përleshje ku ka patur edhe të plagosur. Aq më tepër kur ndodh në një vend ku ka shumë persona, ku mund të rrezikohet jeta edhe e personave që janë thjesht klient të atij lokali dhe kanë shkuar aty për t'u dofryer. Në Moskva boj ka ndodhur në palac apo në këtë koncert, në këtë aktivitet. Gushti nisi me dhunë, me vepra të dhunës dhe po përfundon dhe po mbyllet përsëri me dhunë. Dhunë që vjen midis një individi dhe dhunë në grup në formën e dy apo më shumë personave dhe deri tek sherrri masiv. Ato lloj goditjesh që jepeshin ndaj një personi, ai veprim që një kamarier me duar sillte ujë, kishte asnjë shishe, kishte asnjë veprim për të bërë apo për të dhënë ndihmën e parë, ishin fatale. Ishin fatale sepse tregonte që jo vetëm goditjet ishin të dhunshme, por mund të ishin dhe fatale për marrjen e jetës. Dhe kjo ka ndodhur në ambient mes kamerave, në ambient të mbyllur siç është lokali, dhe më pas pastaj aq sa shikojmë nga ato kamera, nuk kemi mundësinë e dhënës ndihmës parë nga personat e cilët e kanë për detyrë. Brenda një subjekti kanë për detyrë, kanë kutinë e emergjencës, një nga personat do të jetë i kualifikuar për të dhënë ndihmën e parë, e ka ligji, e ka të përcaktuar me ligj. Madje ata do të jenë dhe të certifikuar. Në çdo katër punëtor njëri do të jetë i kualifikuar. Kamarieri, menaxheri, kushdo që të jetë në rastet e dhënës së ndihmës parë ndaj një personi.
Pastaj është analiza asaj që themi çfarë po ndodh në këtë shoqëri. Pse pikërisht është dhuna zgjidhja e problemit? Dhe kjo është një fatkeqësi sepse një vend i vogël kur ne njohim njëri tjetrin, po të gërmojmë, ne mund dalim dhe të njohur, dhe të lidhur me njëri tjetrin. Dhe kjo është fatkeqësi që në një vend kaq të vogël, dashjë më tepër në vende ku janë në kulmin e turizmit apo në një sezon turistik siç është gushti, të shikojmë sherrë masive. Nuk është se është një ndeshje futbolli që tifozët e njërë skuadër uzinë dhe skuadër me tifozët e një skuadër tjetër. Për çfarëdo lloj arsye, nuk pash grupe të cilët i ndanin, por pam grupe të cilët bashk i qëllonin njëri apo tjetrit person. Dhe kjo kërkon pastaj atë që ne themi, edhe një lloj reagimi, jo thjesht shoqëria, por dhe institucionet, në mënyrë të tillë që të ndikojmë sa tjetër mundur për krijimin e një klime më sociale, për krijimin e një klime më të zbutur, për ndërgjegjësimin e qytetarëve, që nuk mund të jetë dhuna zgjidhja e problemit, sepse dhuna të çon në dhunë. Këto dhuna që krijohen në një moment caktuar, qoftë me goditjen fizike, do të regjenerohen, do të rikthehen si një hakmarrje, sepse jetojmë në shoqëri e cila është e plagosur dhe me dhimbje në hakmarrje dhe në gjakmarrje. Do të kalojmë tek një tjetër ngjarje e rëndë. Kam fjalën për plagosjen e disa ditëve më parë në zonën e komunës së Parisit, ku një efektiv i policisë së shtetit plagosi me armën e shërbimit një drejtor të erës, sepse dyshonte që ky i fundit kishte marrëdhënie intime me gruan e tij. Ka detaje të reja në lidhje me këtë ngjarje, tashmë kanë dalë edhe pamjet filmike të xhiruara nga vetë autori. Direkt pas plagosjes 45 vjeçarit, ku i flet sigurisht me një ton shumë të ashpër, me mlef, dhe fakti që e ka dokumentuar këtë moment, tregon se ka qenë një ngjarje e parashikuar, apo jo, zoti Softa? Do me thënë, e mirë menduar. Kjo video e regjistruar dhe shfaqur tashmë në media, është gjua ose dëshmia e tij. Çfarë ai ka pas ndërmend të bëjë dhe çfarë ai bëri. Dhe këtë video ai e ka transmetuar apo ka dashur të transmetojë djalit apo të afërmit të tij për treguar për atë që bëri dhe ishte i ndërgjegjshëm dhe i përgjegjshëm për atë që donte të arrinte. Sigurisht nuk kishte qëllim vrasjen. Këtë e shpreh nëpërmjet videos, u shpreh edhe nga pamjet filmike që ishte aq afër sa e kishte më thjesht ta vriste se ta plagoste. Ulja e dorës në pjesët e poshme dhe goditja disa herë tregonte mlefin, urrëtitjen, qëllimin e tij, por jo atë objektivin për ta vrarë. Dhe ishte një person i cili vjen dhe ishte paktën deri në momentin që flasim në strukturën policore, njëri që duhet kishte një karakter të fortë dhe vetëpërmbajtje. Megjithatë, edhe ata janë njerëz, sikurse dhe vetë shoqëria dhe bartin shpeshherë të njëjtat fenomene dhe të njëjtat ngarkesa si dhe vetë shoqëria shqiptare. Dhe kjo gjë realizohet që pam. Momenti që nuk i dhanë ndihmën e parë, momenti që i largohet nga vendi i ngjarjes, nuk e di nëse arma ishte shërbimit apo armë mbajtje pa leje, gjitha këto janë ata që përbëjnë atë akuzë. Ngjarja është në hetim, hetimi vazhdon të jetë duke u thelluar, dhe sigurisht në pritje të hetimit është edhe marrja e kyrjes apo e një ekzaminimi të gjendës rënduar psiqike, të paktën një rrethan që mund të jetë lehtësuese në masën e dënimit të tij. Nuk kemi ende një raport mjekologjor, nuk kemi ende një raportim nga policia apo nga prokuroria lidhur me këtë ekzaminim të gjendës së tij psiqike. Të atij momenti në të cilën ka ndodhur ngjarja, që që mund ta lehtësonte apo jo akuzën e ngritur apo ndryshimin e akuzës ndaj tij. Mund të ketë, le të themi, një zbutje të masës nëse rezulton të paktën nga ekspertiza që do të bëhet se vuan nga probleme të shëndetit mendor, kur them probleme të shëndetit mendor, nga një gjendje e rënduar psikologjike? No, të kesh probleme të shëndetit mendor dhe të jesh në një situatë të rënduar psikike, janë dy gjëra të kundërta, të ndryshme, po. Gjëra të ndryshme. Çdo njeri nga ne në një moment caktuar mund të ketë një ngarkesë e cila mund të vijë për gjëra të cilat janë tepër të rënda dhe të papërballueshme në thonjza, po themi për çdo familjar apo kryefamiljar. Kur mëson për një akt të tillë, i cili jo vetëm që e turpron, por e bën atë të arrënojë nga pikpamja e shpirtërore. Por nuk është kjo rruga, nuk është kjo patjetër zgjidhja, sepse secili të marrë rrugën dhe drejtimin e tij,
por kjo bëhet e rënduar kur është një oficer policie, kur është një punës policie, sepse njërës të tilë që në momentin e përzjedhës, edukimit, të formimit, trajnimit, do tjenë të tilë që tjenë në gjëndje të përbalojnë nga kesa, sepse mendo një person që mund tjetë duke drejtuar një operacion policor, që mund tjetë duke drejtuar një veprim i cili mund tjetë pasoja në urdrat që jep në veprimet që bënë. Pra ndaj këta duhet mësohen të punojnë në ngarkes. Dhe në rrasë tila, mendojnë një situatë tila në zirë armën dhe bënë plagosin. E vetë me gjë që arriti të komandoj, që unë mendojnë që ka qenë kushtet të rënda, ishte fakti që aji ishte në gjënde të drejton të armën dhe të komandon të armën, të bënd të dhe video dhe të bënd të interpretimin e videos. Pra ndaj nuk e quaj gjëndë të rënduar psikologjike, e quaj ngarkes pa tjetër, të njëri ju i cili ndjeti trahtuar, ndjeti ngarkuar dhe ka arruar që është në uniform dhe ka bërë çdoj qytetar tjetër që mund t'i ndodhi në momentet të dopta rastet të tila. Por me gjitha të do jenë hetimet që do të mbyllen dhe ajo që për përfundimi, nëse do kemi raport të tillë që mund të rëndoj masën dënimi ti nga 5 deri në nga 10 deri në 15 vjet apo nga 5 deri nga gjobë deri në 5 vjet. Sepse varet nga mënyra se çfarë do të rezultojë nga hetimet. Për shembull, nëse ka mbajtje bale është nga gjobë deri në 7 vjet. Deri në 5 vjet në për veprën penale të vrasjes me dashje të mbetur në tentativë, në kushtet e një rëndese psikike, atëherë kjo shkon deri në 5 vjet. Do të kalojmë tek një tjetër ngjarje, ndodhur ditën e djeshme, dy të vdekur në Bugjet shqiptare, dy të dënuar për fat të keq kanë humbur jetën, njëri në spital e tjetri në ambientet e burgut të Rogozhinës. Pse po ndodhin kaq shumë vdekje në radhët e të dënuarve? Do të them që në burg që mund të ketë vdekje, sepse fund-fundit është një pjesë e jetës, që si ajo që bëjmë jetën normale, ashtu dhe në kushtet e një izolimi, kur në kushtet e izolimit janë shumë faktorë të cilët e rëndojnë dhe janë premisa më shumë për të krijuar një vdekje. Presionet e ndryshme, ana psikologjike, mbyllja, mungesa e ushqimit, ndoshta me ato parametra dhe me kualitetet që njerëzit janë smurë nuk trajtohen siç duhet, por ato burgjet her pas here janë kritikuar lidhur me elementet e standardeve të tyre. Standard nuk do të thotë që ti e ke rrethuar dhe ti ke një regjim hyrjedarje. Standard do të thotë ta mbash. Ndjesi ju ndërpres kur them se po humbin jetën të dënuarit, i referohem të dënuarve që për fat të keq humbin jetën në moshë shumë të re, siç ndodhi edhe dje në burgun e Rogozhinës, ku i dënuari ishte vetëm 34 vjeç. Po këtu duhet vi, këtu duhet vi. Pra kur themi për standarde, kemi dy elementë shumë të rëndësishëm të këtyre standardeve. Standardet e sigurisë, që kemi parë që nuk kanë funksionuar gjithmonë, kemi parë që brenda burgje futet arma, në burgun e Peqinit bëhet një ekzekutim me radhë, dhe standardet e kushteve të jetesës tyre atje, që do të thotë ushqimi, kontrolli mjekësor, mbajtja në mbikëqyrje personave me probleme shëndetësore me radhë. Në këtë rast kemi një situatë të tillë ku kemi brenda 24 orëve dy humbje jete, njëri i cili ishte shtruar në QSTU e cila kishte i cili kishte probleme të frymarrjes. Dhe me sa duket nuk arriti të mbijetojë dhe humbi jetën pra në kushtet e një spitali. Tjetri ka vdekur në kushtet e një situate që po bënte dush. Pra po flasim për këto dy raste. Pastaj mund të përmendim edhe raste të tjera. Por janë pikërisht ato që ne themi, a ka kontroll mjekësor? Sepse ne themi duhet të jetë psikologu. Për çfarë? Për personat që janë dhe menaxhojnë burgjet, duke filluar nga gardianët e tjerë, por nuk mjafton psikologu. Duhet të jetë patjetër dhe një mjek, i cili her pas herë në mënyrë periodike do t'i mbajnë kontroll ata lidhur me gjendjen e tyre shëndetësore. Dhe në rastet kur ata, pavarësisht se janë dënuar, dhe atje janë dënuar për të riedukuar apo të vujtur dënimin për veprën penale që kanë vuajtur, prap kujdesi shëndetësor edhe në burgje duhet të jetë i njëjtë. I njëjtë do të thotë që ata duhet të kenë kartelën e tyre dhe fakti që duhet të kenë kartel do të thotë që mbahen apo jo në mbikëqyrje. Dhe nëse kjo nuk ka ndodhur dhe kjo duhet bëjë një hetim dhe ka filluar një hetim, si nga prokuroria, si nga administrata e brendshme e burgjeve, ashtu dhe nga policia lokale,
ku mund të nxjerrin element nëse ka abuzime apo jo nga administrata e burgjeve, të cilët me dashje apo pa dashje apo në mënyrë indirekte kanë bërë këtë vrasje. Sepse edhe pa kujdesia, mos mbajtjen mbikëqyrje, mos zbatimi i ligjit lidhur me kujdesin, edhe ndaj tyre përbën edhe kjo një vrasje. Sigurisht që duhet hetuar, por do të kalojmë tashmë në një ngjarje që ne kemi diskutuar me 10 herë. Zoti Softa, e kam fjalën për vrasjen e Liridona Ademaj në nëntor të vitit të shkuar, një ngjarje ende e pazbardhur plotësisht, pavarësisht se hetimet kanë nisur prej muajsh, ende prokuroria e Kosovës nuk ka dalë në një konkluzion konkret. Thuhet se Naim Murseli pagoi 30.000 euro për vrasjen e bashkëshortes së tij dhe vetëm ditën e djeshme është kërkuar që të qëndrojë për 2 muaj të tjerë në paraburgim, duke qenë se ende prokuroria nuk ka arritur ta zbardhë këtë çështje. Çfarë e bën kaq shumë të vështirë zbardhjen e një ngjarje të tillë që është vërtet e rëndë dhe që ka ngjall një kuriozitet të jashtëzakonshëm tek opinioni publik, i cili kërkon me ngulm zbardhjen sa më të shpejtë të kësaj ngjarje të rëndë. E qenë gjykata themelore e Prishtinës, e cila ka bërë me vendimin e saj zgjatjen e 2 muajve të para burgimit tyre me kërkesë të prokurorisë për shkak të hetimit që vazhdon të jetë lidhur me këtë ngjarje. Kujtojmë që në momentet kur ngjarja ndodhi dhe ato ditë e para që filluan akuzat, ngritja e akuzave dhe hetimet, prokurori i Kosovës deklaroi dhe tha që kjo ngjarje do të shkojë gjatë dhe mund të kërkojë deri 2 vjet. Pra tregoi dhe atëherë për kompleksitetin e ngjarjes dhe për pamundësinë ndoshta të shumë rrethanave për të gjetur ato që ne themi motivet e vërteta të kësaj ngjarje. Ngjarja vazhdon të mbajë enigmë. Enigmat e saj e vazhdon, pra aq kohë sa nuk kemi ende element të rinj të cilët të tregojnë diçka më shumë se sa ato që kemi mësuar në momentet e para. Ka paguar 30.000 euro, nga cilët sipas dëshmisë së njërit person, një nga tre personat e ndryshuar në këtë vrasje, që 15.000 i mori paradhënie dhe 15.000 do t'i merrte masi të realizonte këtë vrasje. Vazhdon të jetë enigmë si ngjarje, pra aq kohë sa vetë personi dhe aktivitetet e shkuar e tij është enigmatike. Pra nuk është vetëm një konflikt brenda familjes, si mund të ishte rëndomt dhe mund të ndodhte dhe mund të ishte mbrytur me një akuzë të tillë, po me sa duket mund të ketë indicie dhe element prokuroria, të cilët mund të kërkojnë kohë, sepse mund të lidhen me elemente jashtë territorit të Kosovës, mund të lidhet me vendet ku ai ka punuar apo ka jetuar një pjesë të kohës në Suedi, ka qenë në vendet e Bashkimit Evropian dhe ndoshta lidhje të tjera që mund të lidhen me vendet e lindjes, Serbi, Rusi apo ku, të cilët mund t'i bëjnë më komplekse dhe më të vështira marrjen e informacionit dhe thellimin e hetimit lidhur me shkuarën dhe motivin e vërtet, të cilin nuk besoj se ka lidhje vetëm me xhelozinë, është jashtë xhelozisë sipas meje në mënyrën se si një familjare dhe një familje funksiononte në atë periudhë. Zoti Softa, ju falenderoj shumë për të gjitha detajet që ndatë me ne. Kënaqësi biseda me ju. Gjithmonë mirë pritur. Ditë të mbarë. Publicitet. Jemi rikthyer në Breaking. Eksperti i njohur i sigurisë Nureddin Ibishi do të jetë me mua në një lidhje direkte për të diskutuar rreth ngjarjeve të fundit në Kosovë. Përshëndetje zoti Ibishi, kënaqësi t'ju kemi në bisedë. Gjithashtu, mirësevgjë. Do doja ta nisnim këtë diskutim me një koment në lidhje me vizitën e kreut të CIA-s në Prishtinë vetëm pak ditë më parë, një vizitë e cila ka bërë jehon në të gjitha mediat e me sa duket vazhdon dhe diskutohet ende. Cilat ishin mesazhet që përcolli kreu i CIA-s dhe me çfarë u shoqërua vizita e tij? Pra, vizita nga 20 deri 22 ashtu 3 që zhvilloj në Bosnë e Hercegovinë, në Sarajevë, në Beograd dhe Prishtinë, mbaroi, ishim pas një raporti të inteligjencës amerikane lidhur me situatën e sigurisë në nivel global, por edhe në nivel rajonal, që rajoni Ballkanit akoma po
trazohet nga kërsimet e përhershme gjithsesi të aspektet gjeostrategjike të Rusisë për shtrirjen e konfliktit mundshëm në Ballkan. Nëpërmes aladëve të tyre të njohur më tash presidentit të Serbisë Vučićit, mandej ekstremistit të etnitetit apo presidentit të etnitetit të Republikës Srpske në Bosnë e Hercegovinë dhe elementit pro-serb në Maltëzi në krye Mandiqin. Gjithë kjo tregon një situatë të brisht sigurisë në Ballkan, dhe ardhja e tij kishte një destinacion të caktuar pa një agjendë paraprake edhe në nivel takimeve politike, po dhe aty në funksionale të inteligjencës, që t'jep mesazhin e sakt edhe të prerë që si to mos luni me zjarrin. Kuptimin e asaj që këta lider përgjithësisht, sidomos elementi pro-serb dhe pro-rus, ka kërcënim të vazhdueshëm për them iniciimin e një fushie barroti në Ballkan që mund të shpërthej atëherë kur një Rusie agresive po bën luftën në Ukrainë, sidomos në situatën e tashme, të indaloj mundësia e në shpërfaqjes apo fillim një konflikti të ri në Ballkan. Ne pam një reagim të menjëhershëm të Milorad Dodik pas vizitës së kreut të CIA-s në Bosnjë e Hercegovinë, i cili u shpreh se nuk kanë kërkuar asnjëherë shkëputje nga Bosnjë e Hercegovina. Pam gjithashtu edhe presidentin e Serbisë Vučić, i cili e ka konsideruar si tepër të dobishme vizitën e kreut të CIA-s, ndërkohë që janë treguar hermetik politikanët e Kosovës për të dhënë detaje në lidhje me takimet, se çfarë kanë thënë konkretisht, çfarë është diskutuar, a ka qenë në qendër të këtij diskutimi ura, hapja e urës së Ibrit, pra shumë pikpyetje që nuk kanë marrë ende përgjigje. Po, kjo tregon me ato kërcënimet e rrezikshme për potencialet mundshme që janë frikshme në kuptim të asaj, edhe një ekstremist i lloj Dodikut, me njëherë ndroj retorikën nga ajo për herë shpërfaqja e tij në opinion se do të shkëputet atëherë kur do të vijë momenti formimin e kuvendit gjithë bashkëm të Republikës Srpske në Republikën e Serbisë, ma në deklarata për bashkëti do të bëjnë Serbinë e madhe me botën sërbe, dhe pas u shbë duket e gjithë heshtje tërë, edhe tërheqje për deklaratat më hershme, gjithashtu e njëjtë ishte edhe me Vučićin, i cili mundu një formë të them të para opinionit të vetë apo të brendshëm të botës serbe të ftoj Dodikun më një herë, mandej ftoj edhe ambasadorin rus, kinse ti tregoj situatën dramatike çfarë, kinse qëllimi ka qenë krejt diçka tjetër, dhe ajo tha ashtu në opinion, me se krejt ishte nga ajo çfarë ju tha nga kreu inteligjencës më të fuqishme në botë, CIA-s. Mendoj që në heshtja e leadershipit të Kosovës është një formë, jo heshtja, ata fan disa deklarata, them me një komoditet superfaqësore, partneritet strategjik, mande koalicione, këta dhjone mirë, po jo atë esencën, nga se ishin edhe ashtu vetë nga në takimet edhe nivelli bisedës ishte mjaftë të temë konfidencial edhe pa deklarata para medjave edhe normal edhe katër zhvëritja që nuk të ketë në deklarime të detajeve që fare u folin aty. Me gjithë se po përgjithësisht po dhjetë... Si është reflektuar, si është reflektuar vizita? Ka patur ndryshime, sidomos në veri të Kosovës? Po, gjithë se si ka ndryshime, ka zvoglim të atyre, edhe retorikës, por edhe tendenceve për ndërmarje caktuar, nga se është bëmë një qysh më herëtën mes partnerve tonë strategikë, por edhe tashë fundje me vizitën e Zotit Benës, se nuk duhet të bëhen pra pa koordinim edhe bashkëpunim me faktorin ndërkombëtare, bashkimin Europian, po së të më dërështit të bashkurat Amerikës, atë një veprim me qëllim që mos të jetë një gaz në ndezjen e kësaj fuqie të
Barotit, i cili mund të filloj dikun e mande në formë zgjedhore të përfshirë gjithë Ballkanin, nga se situata është e tillë, me gjithë ato tendencet pro-ruse, geostrategjike ruse për një influencë Ballkan, por edhe një konflikt mundshëm, por edhe botën sërbe, cila gjithandej po merë përkrahje, për edhe përkrahje në kuptim të mbështetjes nga politika, pra ekspansioniste dhe hegemoniste sërbe, edhe në popërshin kapje të Ballkanit, thash nga vetë Republika Serbisë, në etniteti Republika Srpska, mandej në vazhdon në Maltëzi, Macedoni, po edhe pjesë Kosovës, ku se më zveriun, ku gjdo herë është një një vend potencialin mund shumë për një ndërhyrje, gjithësirës nuk ka mundësi të ndërni përkesimi gjenë sigurisë nga brenda, pasi ekstremistët nuk jam aty, por gjdo herë tendenca për një luftë hibride duke infiltruar, si ku që ishte grupa e radhësishtë, grupe terroriste, edhe normal në presë që mund të ketë një invadim apo sol në teritorin e Kosovës, nga se ata adin mirë që ajo do t'i ishte katastrofale për Serbin, edhe ata përmbohen nga atje. Mirë po mundësia e infiltrimit grupeve terroriste akoma ekziston, mirë po ne kemi ndërmarrë gjithësisht institucion sektorit sigurisë të Shqipi, edhe vendorë, po edhe ndërkëntarë kanë ndërmarrë masa dhurë me qëllim që të pengojnë zhvillimin e një mundësie. Veriu momentalisht është i blinduar nga forcat e sigurisë? Po. Ishte edhe më parë, edhe përpara vizitës kreut të CIA-s? Po, sigurisht, mi po tash, akoma ka marrë në përmasa në shtimin e forësave, edhe të vëzhgimit, edhe të bikëshyjes e prezentës, nga se tash është katërfishue, dhonë kontroli i kufirit, nuk ka më asë të trafikim në ato vende ku ishim poroze, thema është të bërë, sigur që ka ndohë, edhe infiltrimi i grupit të rrisë 24 shtatorit, por edhe trafikime tjera që permanent ndodheshin, edhe ne nuk kishim mundësi të kontrolonim. Ta një situatë krej tjetër, edhe pritët, ndoshta, edhe zhvillimet e mëtejme politike, për më shpresoj që ajo do shkojnë mes Bruxellit, mandej do të kthehet më brapa, pa unë nuk shoh Bruxellin si një zgjedhje, por gjithsesi duhet të respektohet leadershipi kosovar, të dëgjoj partnerët tonë strategjik edhe leadershipin evropian, filloj bisedat, edhe pse nuk shoh ndonjë rezultat nga këto biseda në Bruxell, por përfundimisht si kur ai hibrid do të hapet në një kohë të caktuar. Duket se ka një lloj tërheqjeje të qeverisë Kurti rreth faktit të hapjes së urës së hibrid. Mendoni që kjo do të ndodhë? Unë nuk mendoj tërheqje, por ka një lloj zbrapsje, prolongimi, po nga ajo çka është pritur, është falendërume. Mendoj se kjo është e mençur, edhe vije pas gjithë ato vërejtjeve, edhe partnerve tonë strategjik, edhe normalë ajo që ka ishte edhe vizita e fundit, nga se mësim ne iniciatori një shkavi, se cikur që thash, mund të inicioj këtu, edhe të vazhdoj, apo të përfundoj në Bosnë, që me dojshë e stafën më kritike dhe më dramatike, nga se atje tensionet janë shumë të larta, edhe mësia e një konfliktin dhe etnik është shumë hapër, po jo largë edhe edhe në një vend përqinës, po që është mali zi nga se tendencat apo pro-ruse dhe pro-sërbe për të dominuar, por edhe për të zhvillue në kuptim të asaj mundësin e një tensionit, thema shtot, artificial, dhe jenim një mundësi e konflikti që mund të ketë pasoja. Mendoj që nuk duhet ne të jemi shkas për një prishje të situatës dhe gjithë në bashkë me qëfare është lërësuës si kritike nga lërësimi vjetor i raportit Amerikanë për sigurinë në rajon. Zoti Ibishi, nëse do të ndodhte që qeveria e Kurti të vendoste të hapte urën e hibrit edhe pa miratimin dhe pa konsulencën e aleatëve, gjë që do të sjellë pasoja pa diskutim, duke u nisur edhe nga reagimet e Bashkimit Evropian, i cili ka thënë se rrezikon që Kosova të mbetet fare e vetme pa asnjë mik, e ashpër ka qenë dhe gjua e ambasadorit amerikan në Kosovë.
Me çfarë pasojash do të përballej Kosova nëse ura e Ibrit do të hapet pa miratimin e aleatëve? Duke qenë se është në sanksione momentalisht. Po. Mendoj që do të jem shumë të kujdesur në këtë drejtim, nga se ne për kemi pas përkrahje edhe gjatë luftës në Kosovë, për shtimin e Kosovës, po edhe për shëndërtim, mendojnë këto situatë, këtë situatë që po llogaritë se është mjaft e brisht aspektin e sigurisë, edhe pse në Kosovë është situata e qetë dhe stabile se për këtë sigurisë, rendet qetësisë publike, sigurisë publike, por ajo mund të merë për masa atia, si ku që thash, nga jashtë, nga Serbia, që potencialisht pritë. Por, mendoj leadershipi do tjetë kujdeshën në raport me për masat njanshme. Mos të ndërmen masat njanshme, vendimet njanshme, nga se ato sugjerimet edhe nga ambasadori Amerikan, edhe nga grupi Kuindit, edhe nga bashkimi Europian, për ta shumëti edhe nga shefi CIA-s janë të kjarta. Ne do të shkojmë një rrugë pra të bisedat politike, pa në pasur se qëfare do të rezultojnë ato, por mendoj që ura Ibrit nuk është, mund të jetë si pretekst për ndonjë në zhvillim, por mendoj që fare nuk është në aspektin e sigurisë problematike, por kjo është ngritë në nivel të lartë. Edhe po shfrytëzohet nga Serbia. Edhe po shfrytëzohet nga se Serbia ka potencial edhe politike dhe diplomatike, edhe ata e ka ngrit nivele dhe kjo kanë nëzit dhe mendjen e qendrat vendosjes edhe këtë ne do të jenë kujdeshëm që mos të fundi mbështetja. Nga se jem sankcione edhe me këtë vetëm edhe humbi mbështetjen, po një kosisht edhe sankcionet mund të marrin në vend që të nëheshen vetëm mund të nashtohen edhe të jenë pra të vazhdojnë. Përsa i përket Serbisë, duket se po luan në dy porta. Përpiqet që të krijoj marrëdhënie, të mbaj marrëdhënie të qëndrueshme me Bashkimin Evropian, por nga ana tjetër ne dimë marrëdhënien shumë të afërt që ka me Rusinë. Kemi parë vizitat e shpeshta të zëvendës kryeministrit Vulin në Rusi. Së fundmi jemi në dieni edhe të lojës që po përdor Vučić për të bërë për vete Macron. Serbia po luan një politikë të dinake, të mashto, pepë të spadjes pra neutralitetit, përëndim lindje, apo pra mbrusi, pra me shumë menqëri, edhe në kuptim të them, më spadjes sankcione, dhe një në kohën e invadimit në Ukrajinë, pra e mbanë atje dhe edhe tolerohet nga bashkimi Europian pas sankcione, ma ndi qështje tjera që po lidhen edhe në armatim pajisje dhe tjera që ajo armatosit edhe nga përëndime, po një kështë edhe nga Rusia, Irani, Kina edhe tjera. Kjo sistemi neutralitetit, ajo është edhe patriotitetit për pas shkodrë të NATO-s, pra i shfryzën favorët në dy ëndë, edhe andej edhe këndej lunë atë politikë. Mi po mendoj që duhet bashkësia ndërkombëtare së Mbështetjeve të Bashkuara të Amerikës, pasi që pak është të pritur nga bashkimi Europian, si dhe mos tash pas zgjedhjeve që ka tendenca djathtise, ekstreme djathtise, që nuk shkojnë shumë favor tonin, që Serbia akoma të jetë e përgdhenur në këtë politikë të saj. Edhe për atë duhet një menquri, apo një koordinim shumë më i mirë, edhe më i kujdeshëm i leadershipit Kosovës, me qëllim që mos të hymë në një situatë brisht të prishis, eventualisht të qreguimit apo prishis raportet me partnerët të në strategjik nga se në papërkrajnë e tyne. Jo vesh ne, po të gjitha vendet e Balkanit jonë të vogla për të bërë një pun të madhe. Mirë për punën një pun të keqe, një mundësi konflikti, përherë është potencialisht të rëzishme. Duke marë për asyshe dhe se sa janë investuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Kosovë? Po kjo ishte dhe vizita, qëllimi vizitet, pra një pasë qëndrueshme në Balkan, edhe është obligimi gjithve, porosia është që të ruhet sovraniteti shteteve, qoftë në Bosnjë, Hercegovinë, por edhe në Kosovë dhe në Malë të Zinë, nga se këto tendencat në aspektin geostrategjike, dhe së mos marja e rolit të Vučićit si një Putin i vogël në Balkani, qëri mund të ponë pasën dhe luftën, si dhe mos përdorimi sistemi të luftës hibride, duhet më në fond të gjykohet nga bashkimi Europian, për gjithësit nga
nga faktori ndërkombëtar, nga se akoma përfshohet nga 24 shtatori, akoma nuk kemi asnjë sanksion. Dhe këtu do doja të ndaleshim pak. Do doja të ndaleshim pak sepse po bëhet një vit nga sulmi i 24 shtatorit në Banjs dhe ende nuk ka një akt akuz. Duhet marrim parasysh edhe deklaratat që kanë dhënë zëra të ndryshëm, sidomos ata më të rëndësishmit në Bashkimin Evropian, të cilët më njëherë pas sulmit të Banjs kanë deklaruar që do të prisnin përfundimin e hetimeve për të marrë një vendim në lidhje me Serbinë. Hetime që me sa duket nuk kanë përfunduar ende, pra bëjmë përgjegjësi në një farë mënyre edhe prokurorinë e Kosovës. Po, mendoj që raporti i qeverisë Kosovës nuk ishte shumë i besueshëm, i qëndrueshëm për Bashkimin Evropian, atë llogaritëm aty për politike, atë në çështje. Pra, po thrisht është i njohur akti terrorist, pasën fatin që ato këta zëmë me imazhe, me dronë dhe me gjitha të ta dokumentojmë edhe marrën pjesë të njojtë për pikrave të ekstrem të Vučićit në Kosovë, pra Radojčićit, i cili me njëherë pas asaj mundohë të fajsohë duke të rrish nga politika, por akoma ndajtë nuk të mbërë asë një masë përveç që shtua në një procedurë para praket e prokurori. Edhe keni tash problemi që ndronë nga se qeveria Kosovës me këtë raport nuk është fare besueshme të faktorin ndërkombëtar evropian. Deri sot bëhet pra ngritja e akt akuzës nga prokuroria. Edhe këtu që ndronë problemi. Pra nuk do të ketë një masë relevante në raport me Serbinë deri sot prokuroria del me akt akuzë. E atëherë do të vinë sankcionet. Se përvonon ka i shumë prokuroria, zoti Ibishe? Qëfar e pengon? Po, problemi është se shumica e grupit kryemer ato që kanë ikur në Serbi. Serbia nuk është bashkëpunuese në procesin e hetimit, nuk kemë raporte as policore, as të drejtësisë, pra është një ngritë pra fshatrështimet të Interpolit edhe ndaj radhësisë edhe ndaj grupit terrorist. Mirëpo akoma nuk ka as estradim, as mundësi të bashkëpunimit të asaj. Euleksi nuk ndërmerr hapat e duhur me qëllim që në fund parafrohet edhe leadership Europian kërkon që Radojčići të estradohet Kosovë, edhe një që ka dhe spekulime, ndoshta edhe në vërteta se edhe vizite ati me Beorad, një për temë do tjetë edhe qështja estradimit ti që do tjeshtë një formë. A mund të adorzoj Vučić Radojčići? Pa e sakrifikon atë me siguri në një interes të madhor për shtetin e nga se ai pritë armatosët me armatim pra atë dhe mësme pluturakët nga Rafal, nga Franca, cilët tash për tash kanë një ndales, përse kanë fillu në negociata qysh më heret. Pra mund të sakrifikoj dhe teme? Po, në ndoj që përshin që është gjenë të sakrifikoj, të do së shojnë rrë, po si do që tjetë, pra kjo gati një vitë prej aktit terrorist, akoma nuk kemë akt akuzë nga prokurinë, nuk të fajsohë këtë prokurinë, nga se ka pas shumë probleme me qashtje të mungesës, pra të vetë kryzve të veprës, do punjnë në mungesat atë, pa i intervistuar, pa marë provat e duara, por një kohë ka qenë problemi edhe ekspertizës që jenë vonuar në proces. Mendoj që prokuria ndoshta do të gjej, jo do të gjej, po përfundimisht pas një kohë të caktuar do të ngritë akt akuzën, edhe ajo do tjetë pra momenti kur Bashkimi Evropian edhe Bashkia Ndërkombëtare do të dëmërë masa në disëri. Vetëm kjo është kushtë. Zoti Ibishe, do të kalojmë në një tjetër çështje shumë sensitive, e kam fjalën për gjyqin ndaj Hashim Thaçit, por edhe krerëve të tjerë të UÇK-s. Sot është seansa e radhës, ndërkohë që kanë qarkulluar lajme të shumta të cilat janë servuar si një skandal i vërtet, ku thuhet se bisedat e ish krerëve të UÇK-s me avokatët e tyre janë dëgjuar. A ka ndodhur vërtet kjo në Hagë dhe nëse ka ndodhur, çfarë pritet, çfarë pasojash do të kishin? Qërtje e tusis, është të ndëllirë, ato bëjnë përgjimet e mundshme, edhe ato me siguri mund të ashtë të dhjë shërbenë si provash, qërtje u cfare do t'i menë konsiderata dhe prokuria dhe
gjykata në përgjithësi, por mendoj që këto vetëm janë fakte që kanë vizitat, bisedat që kanë qenë kohë të pasojt në tullës janë përgjuar. Ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet edhe detajet që ndatë me ne. Kënaqësi biseda me ju. Kënaqësi, respekt. Gjithmonë i mirë pritur, zoti Ibishi. E mbyllim këtu këtë intervistë, do të kalojmë publicitet, rikthehemi vetëm pas pak. Do të shkojmë në këto momente në kuvendin e Shqipërisë, apo ka nisur mbledhja e këshillit të legjislacionit për mandatin e deputetes Olta Gjashka. E ndjekim. Datë 13/8/2024, është publikuar vendimi numër 54, datë 9/7/2024, i gjykatës kushtetuse, që ka të bëjë me ndryshimet antikushtetuse në ligjin për komisionet hetimore. Në të tre këto vendimi, kërkesa në gjykatën kushtetuse është paraqitur nga jo më pak se 1/5 e deputetëve dhe për këtë arsye në përputhje me shkronjën D.1 enenit 87 rregullores kuvendit, kryetaria kuvendit duhet i përcjellë Këshillit Legjislacionit për vlerësim të tre vendime gjykatës kushtetuse. Administrata të marrë masa për të informuar kryetarin e kuvendit me një memo për detyrimin për të thirrë mbledhjen e Këshillit Legjislacionit brenda datës 5/7/2024. Për këto tre vendime që si përcitova. Tashmë për t'u rikthyer rendit ditës, sa i takon vendimit 55/2024, gjykata kushtetuese ka vendosur. Unë do të lexoj vetëm një raport të shkurtër, një përmbledhje të raportit. 1. Pranimin pjesërisht të kërkesës. 2. Zgjidhjen e konfliktit mosmarrveshjes kompetencës ndërmjet Kuvendit të Republikës së Shqipërisë dhe subjektit kushtetues në konflikt jo më pak se 1/10 e deputetëve. 3. Shfuqizimin e vendimit numër 41/2024, datë 11/4/2024, për mos dërgimin e mocionit në gjykatën kushtetuese të Kuvendit të Shqipërisë, si të papajtueshëm me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. 4. Detyrimin e Kuvendit të Shqipërisë për dërgimin në gjykatën kushtetuese të mocionit për papajtueshmërinë e mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Nderuar kolegë, më lejoni që përpara se t'ju kaloj fjalën për vlerësimet dhe diskutimet tuaja, do ju paraqes një përmbledhje të shkurtër të vendimit ku gjykata kushtetuese ka konstatuar dhe arsyetuar si më poshtë. 1. Vendimi i gjykatës kushtetuese numër 1/2023 ka shprehur qartë detyrimin e kuvendit që me vendim të dërgojë kërkesën për papajtueshmërinë në ushtrimin e mandatet të deputetes Olta Gjaçka sipas nenit 70.4 të kushtetutës para kësaj gjykate, si organi vetëm që do të shqyrtojë në themel faktet për të përcaktuar nëse ato duhet klasifikohen në parashikimet e pikës 2 ose pikës 3 në nënit 70 të kushtetutës. 2. Kuvendi nuk ka respektuar vendimarrjen e mësipërme gjykatës kushtetuese në kundërshtim me detyrimin kushtetues që buron nga nëni 132 kushtetutës. Ky refuzim i kuvendit për zbatimin e vendimit gjykatës ka çuar në krijimin e një krize kushtetuese që jo vetëm cënon themelet e shtetit demokratik dhe humb besimin e publikut të shtetit dhe organit e ti, por vënë në diskutim dhe vetë rolin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese. 3. Çështja e vlerësimit papajtueshmërisë në ushtrimin e mandatit deputetes, e cila nëpërmjet bashkëshortit mund të ketë ushtruar vetëm tari fitimprurse, që burojnë nga pasuria e shtetit ose e pushtetit vendor dhe të ketë fituar pasuritë këtyre, referuar fakteve nuk i takon vlerësimit kuvendit, por vlerësimit të gjykatës kushtetuese, pasi faktet kërkojnë shqyrtimin në themel në mënyrë që të mund përcaktohet nëse duhet klasifikohen në parashikimet e nenit 70.2 ose nenit 70.3 kushtetutës. Për rjedhoj, kuvendi duhet kishte pranuar mocionin e kërkusit dhe të dërgon të qërshjen për shqyrtim në gjukatën kushtetuse në mënyrë që aspektet e pretenduara si papajtueshmërit mandatit deputetes Olta Gjaçka të nështroheshin vlerësimit kushtetus, pasi gjatë gjukimit kushtetus nuk u verifikua ndo një penges juridiko-formale që mocionit pengohej nga kuvendi. 4. Procedura e vendimarrjes së kuvendit, që është kundërshtuar në këtë gjykim, dhe votimi i deputetëve në këtë rast nuk mund përligjet me parimin e mandatit jo detyrues deputetit, për shkak se zbatimi i vendimit gjykatës nuk është një çështje politike, rast në cilin kuvendi ka hapësirë vlerësimi dhe deputeti gëzon lirinë e zgjedhjes së qendrimit përmes votimit sipas mandatit lirë. Parimi kushtetues i mandatit lirë të një deputeti nuk mund të kuptohet si liri absolute e tij.
që nuk kufizohet nga kushtetuta dhe ligjet për të vepruar në një mënyrë të tillë që kuvendi të mos jetë në gjendje të zbatojë kërkesat që burojnë nga kushtetuta dhe të miratojë vendime të papajtueshme me të. Kjo liri në votim e deputetit punështrohet kufizimeve që rrjedhin nga parimet e supremacisë së kushtetutës, të shtetit të së drejtës dhe kushtetutshmërisë, elemente të cilat është edhe detyrueshmëria e zbatimit të vendimeve të gjykatës. Në këtë kuptim, parimi i mandatit lirë deputetit nuk mund shtrihet në çështje që kanë bënë me zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, në rastet kur ajo ka përcaktuar për kuvendin detyrime konkrete që nuk lën hapësirë vlerësimi për mënyrën e zbatimit nga ana e tij. Kuvendi, si interpretues i parë i normës kushtetuese, mund të ndërhyjë deri atje dhe vetëm për ato çështje që gjykata kushtetuese nuk është shprehur, si organi vetëm që bën interpretimin përfundimtar të kushtetutës sipas nenit 132 të saj. Nëse kjo ka ndodhur, kuvendi nuk mund të ushtrojë më rolin e interpretuesit të parë të normës kushtetuese. Kuvendi, në rastin konkret, shfaqet në pozitat e çdo organi, institucioni që është i detyruar të veprojë në përputhje me përcaktimet e vendimit gjykatës kushtetuese. Kuvendi nuk ka hapësirë për interpretimin e normave kushtetuese, pasi nuk është në pozitat e interpretuesit të parë dhe original të tyre, përsa kohë që për çështjen konkrete është shprehur gjykata kushtetuese, e cila në vendimarrjen e saj ka konstatuar se mocioni jo më pak se 1/10 deputetëve plotëson kriteret juridiko-formale për vënjen e saj në lëvizje nga kuvendi, ndaj ky fundit nuk ka pasur hapësirë për të vlerësuar sërish ato. 6. Kuvendi nuk ka vepruar në përputhje me kushtetutën, përsa kohë çështjen e ekzekutimit të vendimit gjykatës kushtetuese ja ka nënshkruar vlerësimit të Këshillit për listacionin dhe Këshillit për mandatet, struktura në cilat shumica parlamentare ka vënë në dyshim fuqinë detyruese të vendimit gjykatës. Ka thirrur ekspert i jashtëm dhe më pas ka vlerësuar se çështja duhet i përcillet për votim seancës plenare. Votim në cilin gjende zbatim parimi i mandatit jo detyrues. Zbatimi i vendimit gjykatës kushtetuese në rastin konkret nuk është një procedurë e zakonshme parlamentare, por një procedurë për ekzekutimin një detyrimi konkret të lindur prej tij, sikurse është ai për dërgimin asaj të çështjes së papajtueshmërisë në ushtrimin e mandatit deputetes Olta Gjaçka, të ngritur për mocionin mbi mocionin e 1/10 së deputetëve. 7. Në këtë kontekst, të rrethanave të rastit dhe në raport me përcaktimet e nenit 66 fraksiona, pika 2, të ligjit numër 8577, vitit 2000, në lidhje me afatin maksimal të paraqitjes asaj kërkesës nga kuvendi, konsideron të theksoj se shqyrtimi i çështjes nga kuvendi duhet bëhet me përparësi për t'i hapur rrugë ushtrimit nga gjykata të kompetencave të saj. Detyrimin e kuvendit të Shqipërisë për dërgimin në gjykatën kushtetuese të mocionit për papajtueshmërinë e mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Për këtë arsye, të nderuar kolegë, ne kemi detyrimin që të veprojmë me përparësi dhe në kuptim të neneve 124 dhe 132 të kushtetutës të respektojmë dhe të kërkojmë të zbatohet vendimi i gjykatës kushtetuese. Në këtë rast nuk ka shumë për të vlerësuar, mendoj, sepse mënyra e vetme e zbatimit të tij, sipas arsyetimit dhe dispozitivit të vendimit numër 55/2024, është që përmes një vendimarrje detyrueshme nga kuvendi të dërgohet në gjykatën kushtetuese për shqyrtim mocioni i 1/10 deputetëve për konstatimin e papajtueshmërisë së mandatit të deputetes zonjës Olta Gjaçka. Ky është thelbi i draft raporti që u kam paraqitur për vlerësim dhe shqyrtim në përputhje me nenin 132 kushtetutës, nenin 87 rregullores kuvendit dhe urdhrin numër 54 datë 8/8/2024 të kryetarit të kuvendit, ku kam propozuar që të gjithë së bashku të rekomandojmë që kryetaria e kuvendit duhet të përfshijë në seancën më të parë plenare për vendimarrje nga kuvendi projekt vendimin për dërgimin gjykatën kushtetuese të mocionit të jo më pak se 1/10 të deputetëve për konstatimin e papajtueshmërisë së mandatit deputetes zonjës Olta Gjaçka. 2. Kryetaria e kuvendit duhet të informojë kuvendin se duhet vendos dërgimin e gjykatën kushtetuese të mocionit për papajtueshmërinë e mandatit deputetes Olta Gjaçka pavonesa për t'i hapur rrugë ushtrimit nga gjykata të kompetencave të saj kushtetuese. 3. Kryetaria e kuvendit duhet informojë deputetët e kuvendit të Shqipërisë se në këtë rast kanë detyrimin për zbatuar kushtetutën dhe ligjin
që detyrojnë vetëm votimin pro projekt vendimit për dërgimin gjykatën kushtetuese të mocionit të jo më pak se 1/10 deputetëve për konstatimin e papajtueshmërisë së mandatit të deputetes zonjës Olta Gjaçka. Për shkak se deputetët e Kuvendit të Shqipërisë duhet të ekzekutojnë një detyrim konkret të lindur prej saj nga vendimit gjykatës kushtetuese. 4. Kryetaria e Kuvendit duhet të informojë Kuvendin për konstatimet dhe rekomandimet e dhëna në këtë opinion këshillimor nga antarët e Këshillit për Legjislacionin. Faleminderit. Tashmë diskutimet lidhur me çfarë u tha dhe lidhur me raportin janë të hapura. Kush e don fjalën? Po, zonja Bushka. Faleminderit zonja Çupin, edhe për memon dhe materialet që na keni paraqitur. Njërë punë të mbarë, sepse kemi nisur këtë sesion para fillimit të ti, edhe ne jemi të parët që kthehemi në punë, që uroj sa më shumë punë të mira në interes të publikut dhe sa më shumë konsensus politik për arritjen e qëllimeve të përbashkëta për cilat qytetarët na kanë votuar. Lidhje me çështjen që ju paraqitët, në Këshillin të Legjislacionit, sepse neni 75 i kushtetutës detyron që rregullat e veprimtarisë parlamentare të jenë në përputhje me kushtetutën, dhe në këto kushte, përpara se të kalohet në vendimarrje të tjera, do duhet që ne të japim një mendim për kryetaren e Kuvendit në lidhje me këtë çështje. Ashtu siç edhe ju e thatë, nisur nga arsyetimi dhe duke qenë se në vendimin e vet Gjykata Kushtetuese ka urdhëruar Kuvendin, që do të thotë seancën plenare, që merr vendime, të dërgojë mocionin përkatës në Gjykatën Kushtetuese, ky Këshill në fakt duhet t'i propozojë kryetares Kuvendit ta përfshijë këtë projekt vendim në rendin e ditës seancës më të afërt. Dhe në lidhje me këtë çështje, pra ne vijem dhe akord me konkluzionin që ju lexuat, se edhe në draft raportin tuaj, por ne mendojmë që nuk ka nevojë për një raport të arsyetuar, përveç se këtë rekomandim për kryetaren e Kuvendit, e cila më pas vepron duke dërguar projekt vendimin, siç edhe e keni paraqitur ju në seancën plenare më të afërt, sepse arsyetimi vendimit i mendimit ton është vendimi i gjykatës kushtetuese. Dhe në këto kushte, duke ju referuar edhe paragrafit 61 të vendimit të gjykatës kushtetuese, çdo arsyetim tjetër nga ana jon do të konsideroj që nuk do të ishim në përputhje. Kështu që thënë këtë, unë mendoj që për të ecur me ekzekutimin e vendimit të gjykatës kushtetuese, sipas detyrimeve kushtetuese dhe përmbajtjes vetë vendimit, kryetares i propozohet thjesht shkurtimisht që ky projekt vendim të përfshihet në seancën plenare më të afërt dhe arsyetimi është arsyetimi i vetë gjykatës kushtetuese. Se i takon pasaj çështjeve tjera, ne kemi pasur raporte, i kemi diskutuar mendimet e mëparshme. Nuk ka munguar ndonjëherë vullneti dhe gjithë impenjimi për të ekzekutuar vendimin e gjykatës kushtetuese nuk është vënë ndonjëherë në diskutim fuqia detyruese e tyre. Por çështjet që janë diskutuar sipas raporteve kanë qenë të tilla që kanë pasur nevojë të kenë disa sqarime. Thënë këtë, propozimi ynë është që sa i takon konkluzionit të jetë pikërisht ky, që ju edhe parashtruat, pra projekt vendimi për dërgimin gjykatën kushtetuese të mocionit të jo më pak se 1/10 deputetëve për konstatimin e papajtueshmërisë së mandatit të deputetit në seancën plenare më fort me arsyetimin që ka vetë në gjykatës kushtetuese. Faleminderit. Faleminderit zonja Bushka, po zoti Bardhi. Faleminderit zonja kryetare. Në fakt e vërteta është pak ndryshe nga sa e thjeshtoi kolegja e nderuar Bushka. Gjykata kushtetuese në vendimin 55 të vitit 2024 ka konstatuar për herë të parë që një majorancë politike në Kuvend ka vënë në diskutim fuqinë detyruese të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Në rastin konkret, me vendimin numër 1 të vitit 2023, gjykata kushtetuese ka dhënë identik të njëjtin vendim, por me një vendimarrje politike të paprecedent në historinë e Kuvendit të Shqipërisë, ju shpallët pavarësinë ndaj vendimeve të gjykatës kushtetuese. Madje edhe pas publikimit të këtij vendimi, mua më bëhet shumë qefi që ju keni ndryruar qëndrim
sot, sepse qëndrimi im i parshëm i grupit tuaj parlamentar ishte që gjykata kushtetuese të thojë çfarë të doj, ne do bëjmë çfarë të duam. Ky ishte thelbi i qëndrimit tuaj politik në raport me gjykatën kushtetuese. Ka qenë deklaratë e ish kryetarit tuaj të grupit që shpalli dhe njëherë pas vendimit 55 pavarësinë ndaj vendimeve të gjykatës kushtetuese, që nënkupton fakt pavarësinë ndaj këtij dokumenti që është kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Dhe kur ju dëgjova e nderuar kolege thoshit sa më shumë punë të mira e me radhë, në fakt unë uroj që në këtë pjesë të mbetur të kësaj legislature ju të merrni sa më pak vendime antikushtetuese, sepse vetëm në sesionin e kaluar të kësaj legislature keni marrë 4 vendime antikushtetuese. Të gjitha veprime që shkojnë kundër frymës së bashkëtesës mes palëve në kuvend, të gjitha vendime që cënojnë të drejtat kushtetuese dhe ligjore të opozitës, të gjitha vendime që ngushtojnë hapësirën vendimarrëse të opozitës dhe mekanizmave të kontrollit që kushtetuta i ka njohur asaj si pjesë e mekanizmit të balancave mes pushteteve. E vërteta është që kjo çështje ka nisur diskutimin në qeshor të vitit 2022 dhe ne jemi më shumë se 2 vite me vonesë për të zbatuar një dispozit të thjesht të kushtetutës Republikës Shqipërisë. Deputetja, kolegja juaj, ish ministra jashme dhe ish bashkëpunëtorja ngusht e Edi Ramës, është kapur në flagrancë përmes përfitimit të pasurive publike apo fondeve nga pasuri të nxjerrjes së të ardhurave nga pasuri publike. Dhe kjo përbën një shkelje të rëndë të kushtetutës, e cila do duhet të shqyrtohet në themel nga gjykata kushtetuese. E vërteta është që me urdhër politik të Edi Ramës, ju jo vetëm po mbroni një aferë korruptive, siç ishte ajo e dhënjes së statusit investitor strategjik për familjen Gjatshka, por po jepni mesazhin më të gabuar drejtësisë se nëse merr vendime pa leje nga Edi Rama, ato nuk do të zbatohen. Dhe në fakt ju këtë keni bërë deri më sot. Dhe kur ju dëgjuam që thatë ne nuk vëmë në diskutim vendimet e gjykatës kushtetuese, mu duk se kur në këtë sallë janë 5 individ që nuk kanë votuar në fakt një vendim antikushtetuese, siç ishte ai numër 41, që ju të mos zbatonit një vendim të gjykatës kushtetuese. Dhe e vërteta është që ky vendimi 55 i gjykatës në fakt është një akt akuz penale ndaj 70 ca deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë që vendosën me votën e tyre të shkelnin kushtetutën dhe të mos zbatonin një vendim të gjykatës kushtetuese. Dhe çfarë na ka thënë gjykata kushtetuese në këtë rast? Refuzimi i kuvendit për zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese ka krijuar një krizë kushtetuese që cënon themelet e shtetit demokratik, humb besimin e publikut tek shteti dhe vendos në diskutim vetë rolin e gjykatës kushtetuese. Asnjëri prej ju të pesë dhe besoj as kolegët që votuan ato vendimin e famshëm 41 nuk e dinë që vendimet e gjykatës kushtetuese janë detyrueshme. Ju e dini shumë mirë që vendimet e gjykatës kushtetuese janë detyrueshme. Ju e dini shumë mirë që në 132 kushtetutës ju detyron të zbatoni vendimet e gjykatës kushtetuese. Por të urdhruar politikisht, ju ignoruat kushtetutën dhe ju nështruat urdhrit politik. Mbrojtja që ju i bët dhe që i bëni prej 2 vite e 3 muaj deputetes majorancës Olta Gjatshka dhe sfida që i keni dhënë sistemit të drejtësisë që nëse merr vendime kundër interesit ton ne nuk t'i zbatojmë vendimet, është në fakt mesazhi më i gabuar që mund t'jap një vend që pretendon të jetë demokratik, madje vend kandidat për në BE, do antarsohemi në 2023-in, thot shefi juaj politik, pra një vend që aspiron të antarësohet në Bashkimin Evropian vitin 2023, nuk zbaton, më falë, 2030, nuk zbaton vendimet e gjykatës kushtetuese, ku ata prekin interesat e majorancës. Si dhe,
bëhet fjalë për një vend antar të NATO-s që standardet demokratike, veçanërisht sa i takon respektit ndaj vendimeve të drejtësisë, do duhet i ketë absolute. Dhe në fakt do duhet kishte një veprim nga drejtësia në këtë rast. Sepse neni 81 i ligjit për gjykatën kushtetuese e thot shprehimisht, sikundër kodi penal e rregullon në mënyrë të shprehur, mos zbatimi apo pengimi për të zbatuar një vendim gjyqësor është krim. Dhe nëse në këtë vend do duhet të gjithë kemi besim tek drejtësia, se cili për atyre që vendosi të pengoj zbatimin e një vendimi të gjykatës kushtetuese, sot do duhet ishte nën akuzë nga prokuria e posaçme. Tashmë kuvendi është i detyruar edhe në dispozitiv, si asë një herë më parë në historin e gjykatës kushtetuese, është detyruar gjykata kushtetuese që në dispozitivin e vetë, pra jo në arsyetim, si që bëhet gjithmonë dhe si që është praktika gjysore, por në dispozitiv të thotë detyroj kuvendin të mësjell mocionin që të ke mundësi të ushtroj kompetencat e mia kushtetuese. Dhe detyrimi nga gjykata në këtë rast është një detyrim i menjëhershëm dhe kjo në fakt nuk ka ndodhur kur, por ju e keni detyruar gjykatën kushtetuese që tjetë më specifike në vendimarën e saj, duke na thënë që për shkak të neni 66A, pra afateve që ka vendosur ligji, që disa muaj përpara përfundimit mandatit nuk mund çohet çështja në gjykatën kushtetuese, na ka urdhëruar ta shqyrtojmë këtë çështje me përparësi. Prandaj nderuar koleg, më vjen mirë që keni hequr dorë nga liria juaj falcon këtë rast, sepse nuk mund të ketë liri ndaj kushtetutës dhe ligjit. Ne jemi të lirë të votojmë me bindjen tonë çdo çështje, por gjithmonë përputhje me kushtetutën dhe me ligjet e këtij vendi, se deputetët nuk janë as mbi kushtetutën, as mbi ligjin. Kush mendon që është mbi kushtetutën dhe mbi ligjin, ka keq kuptuar rolin e tij si deputet. Edhe formula e betimit, ku jemi betuar ditën e parë ku kemi hyrë në atë sallë, thot eksplicit, në mënyrë eksplicite këtë gjë, që do t'i nënshtrojmë kushtetutës dhe ligjit. Ju për interesat korruptive, klienteliste të Olta Gjatshkës dhe Edi Ramës, që është dhe firmëtari i vendimeve të palishme për t'i dhënë statusin investitor strategjik familjes ministres ti të jashme, shkallmuat kushtetut, shkallmuat ligj. Sa i takon pretendimit që ne nuk do duhet të paraqesim një raport, në fakt ky është detyrim që buron nga rregulloria e kuvendit të Shqipërisë, nuk ka thënë asgjë më shumë dhe asgjë më pak raporti që ka paraqitur kryetaria e këshillit, dhe unë eroj sepse në fakt është hera e parë që këshilli vjen me materiale të plota në mbledhjen e tij për të mos krijuar asnjë zvarritje të mëtejshme të kësaj çështje, pra kryetaria ka përgatitur gjitha materialet e nevojshme që këshilli shumë kohë përpara mbledhjes që këshilli të ketë mundësi të diskutojë. Ajo që ka bërë raporti është një praktikë që ky këshill e ka të zakonshme sa herë shqyrton apo merr në vlerësim një vendim të gjykatës kushtetuese. Bën një përmbledhje të fakteve në mënyrë besnike se çfarë ka thënë gjykata kushtetuese, dhe kryetaria e këshillit këtë ka prezantuar në draft raport. Sikundër, në rastin konkret sa kohë nuk ka detyrime për plotësim legislacioni, ne do duhet t'i tregojmë kryetares kuvendit vetëm si e kuptojmë ne vendimin e gjykatës kushtetuese, kush janë efektet e këtij vendimi ndaj kuvendit dhe cila është rruga që do duhet ndje kryetaria e kuvendit, sepse ne jemi organ këshillimor i në këtë rast i kryetares së kuvendit, pra i kuvendit, se kush është rruga që do duhet ndje kryetaria e kuvendit dhe kuvendi që të zbatohet ky vendim i gjykatës kushtetuese. Prandaj edhe në frymën e reflektimit nga ana juaj që vendimet e gjykatës kushtetuese do duhet të zbatohen, unë juftoj nderuar koleg që pa bërë shumë artifica dhe skemi pse fshihemi pas gishtit, rruga e vetme që ky vendim të zbatohet, që të përmbushen detyrimet që ka vendosur gjykata kushtetuese për ta trajtuar me përparësi, janë katër rekomandimet që ne ja paraqesim kryetares së kuvendit dhe që janë propozuar nga zonja Çupi në cilësinë e saj si kryetari e këshillit. Pra kryetaria ka detyrimin që të enjten që vjen
që seanca e parë normale e kuvendit të përfshi si pikë të rendit ditës projekt vendimin e kuvendit për dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese, sikundër për sa kohë ne jemi organ që lehtëson dhe punën e kolegëve të tjerë. Pra gjatë seancës plenare, do duhet të informojmë kolegët që qëndrimi i tyre, ne të opozitës jemi të qartë, kemi qenë qartë që në qeshor 2022-shit, por kolegët e mazhorancës që nuk e kam patur qartësin ton mbi tekstin e kushtetutës, do duhet të informojmë mbi për, në mënyrë të përmbledhur mbi përmbajtjen e vendimit të gjykatës kushtetuese. Dhe do duhet të informojmë nga kryetarja kuvendit që kanë detyrimin kushtetues për të votuar pro projekt vendimit, sepse nuk kanë asgjë më shumë se sa shtetas të tjerë të Republikës Shqipërisë sa i takon detyrimit për të zbatuar një vendim gjyqësor, dhe ne do duhet të dërgojmë brënda javës që vjen në gjykatën kushtetuese mocionin e 1/10. Pa paragjykuar fare vendimarrjen e gjykatës, gjykata ta shqyrtoi në themel çështjen dhe të vlerësoi nëse mandati është apo nuk është në papajtueshmëri me kushtetutën. Kjo është kompetencë e tyre, nuk është kompetencë e kuvendit. Prandaj ne do duhet ta respektojmë kompetencën e gjykatës kushtetuese. Prandaj zonja kryetare, unë mendoj që raporti që ju keni paraqitur është i plot, është shterues, është korrekt, është totalisht politikisht korrekt. Ju si përfaqësues opozitës po doni të provokonit kolegët e mazhorancës që të kthyer këtë raport në një akt akuz për ata që votuan pro vendimit 41 që u shpall antikushtetues nga gjykata kushtetuese. Nuk e keni bër këtë, sepse ky do duhet të jetë një raport i përbashkët. Ne ndajemi për shumë çka me kolegët e Partisë Socialiste, por nuk mund të ndahemi në leximin e shqipes, që në këtë rast është 40 faqe, 30 faqe, sa është vendimi i gjykatës kushtetuese. Atë do duhet ta lexojmë të gjithë një lloj, dhe ajo lexohet vetëm në një mënyrë. Do duhet të dërgojmë çështjen në gjykatën kushtetuese. Faleminderit. Faleminderit zoti Bardhi, po zonja Felaj, fjalë. Faleminderit zonja Çupi. Unë mendoj që ne, duke dëgjuar në fakt edhe fjalën e dy kolegëve para rendës, mendoj që mund të jemi pak më të kursyer edhe në kohën e diskutimit, edhe sa i takon ekonomistëve të pikpamjeve dhe të retorikës dhe të gjitha atyre që themi. Është e qartë që Këshilli për Legjislacionin është organ këshillmor, është organ që jep mendim kryetarit të kuvendit. Dhe kryetari i kuvendit për këtë punë ka investuar këtë organ sot, Këshillin e Legjislacionit, për të dhënë mendim për vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese. Ndërkohë që me çështjen fjalë në të gjitha pikëvështrimet ne jemi marrë shumë gjatë kuvendin e Shqipërisë, ne marrë në Këshillin e Legjislacionit, ne marrë në Këshillin për rregullore dhe mandatet. Kështu që unë do të mendoja që meqense ne jemi organ dhënie mendimi, duke referuar nenit 14 rregullores, pikave 1, pikave 4 edhe 5, të japim mendimin e përbashkët, nësa duket, të gjithë këshillit, që kryetarja kuvendit kërkesën për mocion ndaj deputetes Gjaçka dhe dërgimin në gjykatën kushtetuese ta përfshijë në rendin e ditës së seancës më të parë plenare. Dhe besoj që nuk ka nevojë që të futemi në hartimin e raportesh për gjëra që gjaj kemi thënë, kemi konsumuar në publik. Ky është vendimi, mendoj unë, me cilin duhet dali ky këshill sot. Këtë mendim duhet të jap kryetares kuvendit. Ajo duhet ta përfshijë këtë gjë në seancën plenare. Pra nuk do isha që të futeshim në raporte, të mblidhemi edhe një herë për të miratuar raporte e tjera e tjera e tjera. Pra mund të i referohemi qartësisht nenit 14 të rregullores së kuvendit dhe në pikpamjen ligjore ne jemi krejt në rregull me vendimarrjen e Këshillit të Legjislacionit. Këtë do të sugjeroj. Faleminderit. Faleminderit zonja Felaj. Në fakt ka vite që kjo godinë dhe godina përballë gjenden në një rrumpall edhe në një kaos legislativ ku askush nuk respekton askënd, diskutohet me kushtetuta dhe ligji dhe nuk keni pikën e respektit në fakt për çfarë thot rregulloria dhe kushtetuta. Ka një urdhë të kryetarit të kuvendit. Urdhri i kryetarit të kuvendit detyron mbledhjen e Këshillit për Legjislacion sot me renditje shqyrtimin e vendimit numër 55. Ngarkohet thot shërbimet e kuvendit për publikimin e rendit ditës, njoftimin e anëtarëve të Këshillit për Legjislacionin me anë të mjeteve të komunikimit elektronik si dhe përgatitjen e dokumentacionit parlamentar që do të shqyrtohet. Ka një rregullore në cilën ka pikën 1 dhe 4, por ka dhe pikën 8.
Në përfundim të shqyrtimit, thotë kjo rregulloria, Këshilli i paraqet kryetarit kuvendit një raport ku pasqyrohen të gjitha opinionet për çështjen. Pra fakti që kryetarja e mblodhi Këshillin e legjislacionit, ne nuk mund dalim në dritare edhe të bëjmë thirrje zonjës Spiropali që dëgjose u mblodhëm ne. Por kryetarja kuvendit do të duhet të vihet në dieni me një material me shkrim. Patjetër. Dhe materiali me shkrim do duhet të ketë raportin e opozitës dhe raportin e majorancës në momentin kur janë të ndryshme. Fakti që bijem dakord që të ketë një raport, pra jemi të gjithë dakord me këtë, atëherë raportin që lexova unë mund t'ia paraqesim kryetares. E para është kjo që duhet zbatojmë rregulloren dhe e dyta ka një precedent, të paktën që kur Këshilli i legjislacionit drejtohet nga opozita. Jo më pak se para ndoshta zonja Arbi e di para një muaj, unë kam firmosur një raport për një tjetër vendim gjykatës kushtetuese ku kam vënë në dieni kryetaren e kuvendit mbi mbledhjen e Këshillit të legjislacionit, raportin që u diskutua në Këshillin e legjislacionit dhe kam vënë në dieni mbi gjithçka ka ndodhur në Këshillin e legjislacionit. Dhe këtë do të duhet bëjmë edhe mbi të mbledhjet e Këshillit të legjislacionit, se ne nuk mund ta bëjmë me thirrje nga penxheri apo nëpër shkallë. Si mendoni ju? Çka ti thras ti të trokaske zonja Spiropali dhe ti them, dëgjose u mblodhëm edhe vendosëm këtë? Ka një rregullore, pika tjetër rregullore se ka të përcaktuar qartë. Një raport ku do ta njohë mbi raportin e opozitës, nëse ju jeni dakord, ju ftoj të firmosni raportin e opozitës, nëse s'jeni dakord, sillni raportin tuaj ose çfarë juve deklaruat këtu, e zbardhin administrata dhe në këtë raport unë ju premtoj që do të firmos gjithçka që ju e that këtu, do ta bëj pjesë të raportit dhe që do njohë zonjën kryetare të kuvendit. Faleminderit. Po, zonja Filaj. Unë besoj që në drejtimin e kësaj mbledhjes ju bët një gabim strategjik. Ju lexuat raportin tuaj, ende pa hyrë ne në diskutim. Ndërkohë që ne po ju ftojmë, sepse qëndrimet për këtë gjë dhe diskutimet ne e kemi bërë bashkë këtu të gjithë. Mendimet thash nga e parë nga këndështrimet të ndryshme e kemi shprehur, njësoj siç e ka shprehur dhe gjykata kushtetuese, se nuk janë dhe vendimet marra me konsensus të plot, nuk janë në unanimitet. Kështu që kemi marrë gjithkohon për të kuptuar drejt vendimet dhe për të reflektuar drejt në atyre vendimeve, ajo që unë propozoj, duke parë vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese lidhur me këtë çështje, është, meqense ne mendojmë që çështja duhet tani më të trajtohet nga seanca plenare, sepse ky Këshill nuk ka më çfarë të bëjë në raport me këtë çështje, këtë mendim t'ja shprehim kryetares se cila vetë na ka investuar. Nëse kemi merak që raporti që ne kemi hartuar për këtë çështje të t'i vije në dispozicion kryetares, pa tjetër nuk ka asnjë lloj problemi. Po them nuk ka nevojë të bëhen raporte të reja. Ky është mendimi im. Ju pastaj mund ta gjykoni si të doni. Secili këtu ka të drejtën të shprehë qëndrimin e tij. Nuk ka nevojë fare të zihemi. Ju mendoni të operoni me raport. Dakord, po nuk e di çfarë do shtoni më shumë në atë raport. Ato që lexova. Do sa unë them ti jemi pak më konstruktiv, se okay. Mendimi bie dakord, Këshilli i legjislacionit bie dakord që kërkesën për mocion dhe dërgimin e saj në gjykatë kushtetuese të përshihet në seancën plenare në të parë të këtij sesioni. Po kaq se pse kjo na duhet të vendosim raportin. Po pra, kaq në këtë pjesë. Nuk ka nevojë tani që të përkthejmë në të bëjmë një dokument, të cilit i vëmë emrin raport dhe të përkthejmë sipas gjuhës së secilit dhe sipas nuancës së secilit vendimin e gjykatës kushtetuese. Unë mendoj nuk ka nevojë fare ta bëjmë këtë gjë. Tek e fundit, kush është produkti i punës së neve që jemi antarë të këtij Këshilli legjislacioni? Produkti i punës është që të lejojmë mekanizmin që nga këtu ky vendim çohet në seancë plenare dhe këto po ju propozoj. Dakor. Faleminderit zonja. Po zoti Bardhi, faleminderit. Do të them, konstatoj që ka konsensus që kryetarja e kuvendit duhet ta përfshijë këtë në seancën më të parë që është e entja e javës që vjen. Edhe da e bëni pushim të intën. Dakord. Seancën e parë normale ishte thelbi, nuk e dija që nga pushim e intja e ardhshme. Pra në të intën e parë që do të ketë seancë normale të kuvendit, kjo çështje do duhet të përfshihet në rendin e ditës. Rregulloria na detyron që t'i paraqesim një dokument që e quan raport kryetares së kuvendit. Nëse doni t'i vëmë emrin vendim,
del jashtë rregullores, por ne nuk kemi asnjë problem. Interesi i deputetëve të opozitës është që kjo çështje të shkojë përpara dhe të zbatohet vendimi i gjykatës kushtetuese. Nuk e kuptoj problemin tuaj me raportin. Pra nuk realisht nuk e kuptoj kush është propozimi konkret. Pra si do ta informojmë kryetaren e kuvendit? Tu mund të na ndihmojë dhe administrata. Ne kemi detyrimin si këshill për të paraqitur një raport. Çu ka ndodhur dhe ku ka drejtuar këshillin zonja Fela, gjithmonë ka prodhuar një raport sipas diskutimeve që janë bërë në këshill dhe ja ka informuar kryetares kuvendit. Kështu dhe kur çfarë po thoni pra se s'po kuptojmë? Pra nuk doni 4 pika tek rekomandime, doni vetëm 1. Po ju që ta kuptojmë që të kemi mundësi të japim përgjigje, pra kush është qëndrimi juaj, se raporti nuk thot asgjë më shumë se sa një përmbledhje të vendimit pa gjuhën e njërit apo tjetrit, po mënyrë besnike të asaj që ka thënë gjykata kushtetuese. Nëse ju gjeni një fjali atje që e ka futur kryetaria si interpretim të veti, na e thoni. Po pa tjetër me dhe shërbimet, a juve keni problem që pse është lodhur kryetari dhe është ulur e ka shkujt ajo, duhet të lodhnim. A, atëherë janë copy-paste, po atëherë që kush është problemi juaj pra? Janë copy-paste të vendimit gjykatës kushtetuese. Çdo të thot s'ka nevoj për një raport të ri. Nuk ka rëndësi, vetëm këta lodhen kur bëjnë vendime antikushtetuese, kur propozojnë ligje antikushtetuese. Vetë këta e kanë këtë lodhje. Ne tjerët nuk lodhemi, po s'ka problem se jemi këtu për kush lodhet dhe kush nuk lodhet. Unë dua të di çfarë duan kolegët, se s'po i kuptojmë realisht. Që të prodhoj këshilli i legislacionit. Nuk du në raport, po thot raportin të hartoj administrata, nuk marim vendim, po s'do themi vendimin, pra ju lutem na qartësoni, si doni që këtë vendimarjen tonë për bashkët, që kryetaria kuvendit ta përfshi në rendin e ditës seancës më të parë, por dhe të informoj deputetës, se pika 8 që lexoi zonja Çupi, thot, lexohet raporti, pra autorizon kryetaria kuvendit që të lexohet raporti i këshillit legislacionit, se jo çdo deputet ulet dhe lexon 50 faqe të vendimit gjykatës kushtetuese. Prandaj janë organet ndihmëse që ti përmbledhin qëndrimet e gjykatës kushtetuese dhe të informojnë seancën plenare që deputetët mos votojnë vendime antikushtetuese. Dhe këtë e bën raporti, pra përmbledh çka ka thënë gjykata kushtetuese dhe kryetaria kuvendit së rregullt duhet ta autorizojë të thonë dhe rekomandimet që ky raport të lexohet, ti lexohet seancës plenare. Tani na thoni si e doni ju konkretisht ta bëjmë ne këtë punë. Faleminderit zoti Bardhi. Atëherë administrata nuk mund bëjë një punë që e ka detyrë Këshilli i Legjislacionit. Për sa kohë Këshilli i Legjislacionit dhe çdo institucion drejtohet nga opozita, do të jetë në përpikshmëri të plot me çfarë thot rregulloria, kushtetuta dhe ligjet. Nuk e përgatit raportin administrata, por raportin e administrata thjesht e zbardh. Administrata është e detyruar të zbardhi të gjithë mbledhjen e Këshillit i Legjislacionit dhe siç është e zbardhur motamo do t'i dërgohet kryetares së kuvendit. Nëse majoranca kërkon që këti përzverbali dhe raportit të mbledhjes së këshillit të legislacionit kërkon ti bashkangjisi edhe vendimin, që në seancën e datës 9/9/2024 të futet të jetë pjesë e rendit ditës dhe shqyrtimi këti vendimi gjykatës kushtetuese, 12, dakor, 12, jo, është e rëndësishme që të përcaktohet dhe data këtu, pra datën 12/7/2024 do duhet që të jetë pjesë e rendit ditës edhe shqyrtimi i vendimit gjykatës kushtetuese objekti diskutimit të sotëm. Ku do ketë urdhrin, nëse ju doni një vendim ose urdhër të zbardhur sipas jush në kontekstin e raporteve që u diskutua dhe patjetër bashkangjitur dhe gjithë raportin e opozitës dhe përzërbalin e zbardhur të mbledhjes së kësaj date. Faleminderit. Ka diskutime tjera? Se i tha shumë, zoti Gogus, besoj s'do thush më shumë se unë. Fol. Shumë shukur. Po, zoti Gogus. Pa e futur diskutimin që është sokak, janë plotësisht dakord që neve pa folur shumë,
pa folur gjatë, pa bërë komentar politik të vendimeve të gjykatës kushtetuese, se del një amalgam shumë i shëmtuar që merë 1/3 e vendimit të gjykatës, i hedh 2/3 e mendimit tënd politik i cili dihet se ku të ka çuar, edhe vjen edhe krijon një gjasme mbrojtje kushtetuese të vendimit gjykatës kushtetuese, kur gjykata kushtetuese ka thënë mos e komentoni më, kur flasun mereni dhe qojni në seancë. Dhe që të marësh, dhe po do të po seanca vendosë, është organi më i lartë vendimarës i këtij grupit, i këtij kuvendit Shqipërisë dhe i kuvendit shqiptarëve. Një sekond. Që të bësh, të flasësh si i thar i mbrojtjes së vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe të avonosh zbatimin e vendimit gjykatës kushtetuese duke bërë këtë diskur politik për një orë këtu, do të thotë që je duke bërë jonglerin politik, dhe shumë mirë, sepse mund ta bësh të gjë. Zoja kryetare, ne nuk kemi nevojë ta rikomentojmë me raporte, ne e çojmë në seancë dhe mbarojmë pra atë gjë që propozuan dhe kolegët, dhe nuk zgjatemi më me këtë. E kuptoj shumë mirë që ju doni të bëni si mendja pas gjykatës kushtetuese, por nuk e nderoni gjykatën kushtetuese në këtë gjë. Kështu që na lini të zbatojmë vendimin, ta çojmë seancën dhe të zbatojmë vendimin. Faleminderit zoti Gogu, më vjen mirë që dielli verës ju ka futur në kushtetueshmëri dhe në zbatim, në përgjegjësinë për zbatuar ligjin. Kush e don fjalën? Po zoti Koreshi, faleminderit. Po. Zoti Gogu, mund të flasë, të lutem? Ka thënë që është çilli. Po. Me faleminderit kryetarit që më dha fjalën, tashi mimi po da, o Klodi, se po flas. Basta. Po unë nuk shikoj, unë zakonisht flas me komisionin, jo si ti Ormonela që fletën ndaj në mullart. Ideja, ore, ju duket se tani ne po shkallojmë këtu ato që keni thënë. Ore, ne jemi zënë te ky komision, te ky këshill listë stacione bëjon. Ore, ne kërkum atë kushtetuesin këtu edhe që erë ekspertin apo kur ty. Ah, ta çojmë seancë, po kur thoshim ne ta çojmë seancë, ju e refuzuat pra. Se unë nuk e di çak pas a thënë më shumë vendimi gjykatës kushtetuese herën e parë. Ora, ju thoni raport, mund ta quni dhe lehtë zakonshme, mund ta quni autorizim për kamp, për Olta Xhaçkën, quni çat dush. Po mi më se ka vendus, quaj çat dush këtë. Pa e leni ju pra ta shqyrtoj. Keni 2 vjet e 3 muaj që se leni. Jo, ne nuk... Ora, ne nga kjo kemi kuptuar që o kanë qenë shezlonet e shtrejnë atje, edhe s'ju ka dhe, ose ju ka anullur prenotimet, ose ju ka anullur prenotimet, edhe kini ardhë me këtë mendit, anë i shqyqy, inshallah, e bëfshit herë tjetën divjak me mëshkojnët, që të keni gjithmonë këtë mendit kështë legislacionit, por të qyni qatë duash, po i copë letër duhet qurë të kryetarja kuvendit. Se ju shqyqyr që do bëni, shqyqyr që arriti kjo dit, që ju t'i qoni i copë pletët e kryetarë kërvenit, shqyqyr që 10 jurist për herë të parë nuk ka nevoj që t'ja shpjegoj ata nga jashtë se si bëhet rakia. Faleminderit. Po, zonja Bushka. Atëherë, duke i lënë këto konsideratat politike, se e kemi trajtuar si çështje juridiko-kushtetuese dhe kështu do ta çojmë deri në fund, zoti Gogu e sqaroi shumë qartë rolin e këtij këshilli dhe çfarë ne duhet bëjmë, po jam dakord, do dalim me një raport. Ne s'po themi që do dalim me raport, zoti Berti. Ne thjesht po themi që nuk kemi çfarë arsyetojmë kur arsyetimi është gjykatës. Dielli ka bërë mrekulli këtë herë. Nëse ju doni të mbani atë raport tuaj që është me arsyetim, dakord, mbani, do të bëjmë një mendim shkurt mbi vetëm atë detyrim konkluzional që ram dhe akord së bashku, që kryetari si propozohet t'i dërgohet projekt vendimi në seancën më tepër. Okay. Kaq është. Okej, okay, administrata bim dakord. Po zoti Bardhi. Atëherë bim dakord pjesa e raport që ka propozuar kryetaria mbetet ashtu siç është. Kolegët deri të premten besoj që të mos varritet më tej
kanë mundësi të dërgojnë ato që do duhet shtohet, ose edhe më herë, po themi maksimalisht deri të premten të kenë mundësi të dërgojnë çfarë do duhet i shtohet atij raporti, dhe të dy dokumentat së bashku firmosen nga kryetaria i dërgohen si raporti përbashkët kryetares së kuvendit. Uroj shumë që reflektimi juaj edhe brenda për brenda kësaj seance të jetë një reflektim që do të shtrihet në punimet e gjithë këtij sesioni, që ta votojmë pro, thanë do e votojmë pra. Sikur si dëgjova. Në qoftë se e kanë thënë nga mina vete, pastaj ndyshojnë deri ku vjen seanca, kjo pastaj është çështje tjetër, këtu do jemi dhe do kemi mundësi ta komentojmë, por e rëndësishme është që kolegët po shfaqin shenja reflektimi, zbatimi i vendimeve gjykatës kushtetuese është i detyrueshëm. Ne këtë kemi ditur që ditën e parë kur jemi ulur në karrigët e deputetëve. Na vjen mirë që kolegët e mësuan në muajt e fundit të kësaj legjislature. Faleminderit. Qartë se e dim të gjithë këtë çështje, zoti Dardi. Zonja kryesuese e Këshillit Legjislacionit, e ri përsëris, nevoja që ju keni për të bërë diskutim të gjatë, të përzierë, politik. Unë di që kur shkelet kushtetuta ti nuk rrit dot në vend. Po e di. E vetmja gjë është që ti rri në vend kur je mbi kushtetut duke e shkelur. Po ajo është një po. Ajo e nderuar zonja kryetare. Çdo diskutim, çdo koktejl me pak jurisprudencë të gjykatës kushtetuese, madje të cituar edhe keq, me shumë mendim të vjetër politik, duke vonuar zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Ore, ju ka bërë dielli mirë. Ju ka bërë një shembull të keq. Ore, ju ka bërë dielli mirë këtë verë. Ju lutem, të marrësh dhe të komentosh me një raport të gjatë që ju kishit hartuar, duke dashur të bëni fletrufe, sepse bëni është e pabesueshme, si një muaj dielli të reflektonin politikën. Është një mrekulli. Ju lutem. Ecim shumë shpejt dhe çojmë në seancë plenare vendimin që të disponoj seanca plenare. Faleminderit. Faleminderit. Mos ta vononi zoti Bardhi. Zoti Bardhi, mos ta vononi. Është zakonshme. Ora, ne kërkuam seancë të zakonshme. Ore, e mohuat ju atë seancë. Firmosim 28 burra dhe gra këtu. Ore, ne vundali 27 këtë po ju. Atëherë, seanca në seancën e datës 12 shtator 2024. U vendos që do jetë pjesë e rendit të ditës edhe shërbimeve të gjykatës kushtetuese. Ju kujtoj administratës përgatitjen për tre vendimet e tjera, zbatimit të gjykatës kushtetuese, ligjin për tatimin mbi fitimin për profesionet e lira, ligjin për ndryshimet antikushtetuese në rregulloren e kuvendit dhe ligjin për komisionet hetimore. Do duhet administrata që brenda datës 5 shtator të informojë kryetaren e kuvendit në mënyrë që Këshilli Legjislacionit të mblidhet për zbatimin edhe këtyre vendimeve gjykatës kushtetuese. Mbledhja konsiderohet e mbyllur, administrata me sukses patjetër, dhe uroj që si ky dielli 2024 të jenë dielli tjera për majorancë. Mbledhja e Këshillit të Legjislacionit për mandatin e deputetes Olta Gjaçka, ne do të shkojmë në një hapësirë fare të shkurtër publicitare dhe rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në Breaking, do të kem tani në një lidhje direkte gazetaren tonë Gerola Hatna për të ndonë detaje në lidhje me mbledhjen që përfundoi vetëm pak minuta më parë të Këshillit të Legjislacionit ku diskutua rreth mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Përshëndetje.
përshëndesë Fiori, pritet që në seancën plenare të datës 12 shtator, kuvendi të vendosë për dërgimin apo jo të çështjes së mandatit të deputetes socialiste Olta Xhaçka në gjykatën kushtetuese. Më herët Partia Socialiste ka ngritur kartonat e kuq për këtë çështje dhe nuk ka miratuar shqyrtimin e mandatit të deputetes Olta Xhaçka dhe pretendimet për papajtueshmëri dhe konflikt interesi nga ana e Partisë Demokratike për shqyrtimin e kësaj çështje nga gjykata kushtetuese. Me interes pritet se si do të jetë tashmë qëndrimi i Partisë Socialiste për këtë çështje që e cila ka filluar prej qeshorit të vitit 2022, ku përmes një shkrese Partia Demokratike vendosi në lëvizje strukturat e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë për mandatin e deputetes socialiste Olta Xhaçka, që sipas tyre preket nga konflikti i interesit për shkak të statusit investitorit strategjik që bashkëshorti i saj Artan Gaçi ka përfituar për disa prona në Dërmi, ku ka planifikuar të ketë investimin e tij në atë zonë, dhe ky status është dhënë gjatë kur Xhaçka mbante funksionin e ministres jashtme në kabinetin qeveritar, dhe vendimi për dhënien e statusit investitori strategjik është një vendim kolegjal që merret nga Këshilli i Ministrave, ku Xhaçka ka qenë antare. Nga ana tjetër, argumentet e deputetes socialiste Olta Xhaçka kanë qenë se fillimisht ajo nuk ka marrë pjesë në mbledhjen kur është miratuar statusi investitori strategjik të asociuar për bashkëshortin e saj Artan Gaçi, dhe gjithashtu sipas saj nuk ka asnjë favorizim tjetër nga biznesmenët e tjerë, të cilët për shkak të ekselencës kanë përfituar këtë status për investime në sektor prioritar. Ndër të tjera, Xhaçka ka shprehur në seancë plenare më herët se përfitimi nga ky investim strategjik nuk është faktik, pra nuk është kryer ende, duke qenë se investimi nuk ka përfunduar, nuk ka ende asnjë përfitim faktik dhe kësaj nuk mund të konsiderohet shkelje e kushtetutës dhe nenit që parashikon se deputetët nuk mund të përfitojnë nga pasuria e shtetit apo pushtetit vendor. Të gjitha këto argumenta tashmë janë dhënë pasi është një çështje që vijon prej 2 vitesh dhe orvatet mes gjykatës kushtetuese dhe Kuvendit të Shqipërisë. Vendimi i gjykatës kushtetuese i datës 10 korrik ishte detyrues në një farë mënyre, duke i këshilluar Kuvendit të Republikës së Shqipërisë që të votojë pro dërgimit të kësaj çështje në gjykatën kushtetuese, me argumentin se është një kompetencë ekskluzive e nëntantarëve të trupit gjykuese të gjykatës kushtetuese. Tashmë mbetet të shihet pozicionimi i Partisë Socialiste pasi disa sinjale u dhanë në konferencën e fundit përmbyllëse të kryetarit të grupit parlamentar që ishte në përfundim të sesionit të shkuar parlamentar Bledi Çuçi, i cili tha se për këtë çështje do kërkoj një opinion nga Komisioni Venecias, pasi sipas tij gjykata kushtetuese nuk mund të detyroj votën e lirë të deputetëve. Megjithatë, sot u pan disa nota konsensusi mes pozitës për të kaluar po parlamentit, që shihet tashmë. Po, dhe tashmë do të shihet pikërisht se si do të jenë votat e Partisë Socialiste nëse do e çojnë këtë çështje në gjykatë kushtetuese, dhe të jetë ajo e cila, duke marrë në bazë të gjitha argumentet, qoftë deputetes Olta Xhaçka e po ashtu edhe të Partisë Demokratike, të vendos nëse Xhaçka ndodhet në kushtet e papajtueshmërisë me mandatin e deputetit. Të falenderoj shumë për të gjitha detajet dhe informacionet që ndave me ne. Punë të mbarë, Geriol. Në këto momente do të kemë në një lidhje direkte zotin Fatos Çoçoli, ekspert ekonomie, gjithashtu edhe ekspertin për çështjen e mjedisit Abdullah Diku, për të diskutuar rreth kontenierve me 816 ton mbetje, të cilat pritet të kthehen në Shqipëri, se për çfarë bëhet fjalë, rrezikun e tyre, ku ndahen mbetjet e rrezikshme nga mbetjet toksike, si bëhet azgjësimi i tyre dhe deri në çpik janë hetimet deri në këto momente të nisura vetëm pak ditë më parë nga Prokuroria e Durrësit. Do t'i diskutojmë të gjitha këto në këto momente. Përshëndetje zotrinë të nderuar, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje. Zoti Çoçoli, ju kam lexuar në një shkrim tuaj në ditën e djeshme ku qartësoni se si ndaheshin mbetjet e rrezikshme nga ato toksike. Jo të gjitha mbetjet e rrezikshme mund të përbëjnë rrezik për shëndetin e qytetarëve. Çfarë ka ndodhur me këto mbetje? Si ka dalë nga territori i vendit dhe pse Tajlanda po i kthen mbrapsht? Në rast se mund të përgjigjem unë apo kolegu që është... Pa tjetër.
Atëherë neve kemi një legjislacion për menaxhimin e mbetjeve, është me 35 ligje, vendime të Këshillit të Ministrave dhe rregullore të ministrive përkatëse. Pra, ligji jon, rregullat tona ligjore janë të gjera në këtë fushë, kështu që të gjitha këto rregulla mund të mbulojnë këtë aktivitet. Ju e thatë me të drejtë që duhet bërë dallimi mes mbetjeve të rrezikshme, pra që mund të shkaktojnë ndotje në mjedis, dhe mbetjeve toksike, cilat drejt për së drejti kanë mundësin me elementet që kanë që të dëmtojnë shëndetin e njeriut, por edhe florën dhe faunën e më radhë. Kështu që në këtë rast, çfarë ka ndodhur dhe qytetarët do që ta di, është që dy anije kanë lënë portin e Durrësit kundrejt dokumentacionit mbi të cilin nuk kanë deklaruar që kanë mbetje të rrezikshme. Konventa e Bazelit e vitit 1989 përcakton qartë që ti si shtet mund të bësh tregti të mbetjeve të rrezikshme në rast se ke plotësuar disa kushte, por jo të mbetjeve toksike, që të kuptohemi qartë. Këto kushte kanë të bëjnë me transportin e veçantë, me kushte specifike të këtyre mbetjeve të rrezikshme që kanë dhe një vlerë tregtare, ndoshta mund të përdoren si për aktivitet tregtar apo prodhues më vonë. Kjo është çfarë përcaktojnë rregullat ndërkombëtare, direktivat e Bashkimit Evropian edhe legjislacionet kombëtare mes të cilëve dhe legjislacioni jon. Çfarë dim deri tashti nga informacioni që kemi marr, dim që në 3 prill sipas një rrjeti ndërkombëtar të veprimit të Bazelit, anijet kanë lënë portin e Durrësit dhe janë drejtuar fillimisht për një port në Itali ku janë ringarkuar këto kontejner, bëhet fjalë për 102 kontejner në dy anije të një kompanie ndërkombëtare të specializuar për transportin detar transatlantik, pra ndër oqeanor. Dhe kanë patur destinacion dy porte, me sa dim deri tashti, se mundet që edhe informacionet të kontradiktojnë njëra tjetrën, dy porte, një në Tajland dhe një në Kin. Ndërkohë që sipas të dhënave të fundit të informacioneve të ditës së sotme, të shpërndara në disa portale të interesuara, dim që anijet janë ndalur në portin tranzit në Singapur, i cili është një port tranzit shumë i rëndësishëm, pikë nyje për të kaluar pasaj në portat e destinacioneve që përmendëm, dhe në bazë të njoftimeve të marra që në 5 gusht kanë filluar, se thua ky kalvar njoftimesh, kjo odisej njoftimesh, shumë e drejtës, shumë për të përshëndetur, e këti grupit të veprimit të Bazelit, që është një OJF ndërkombëtare, që ka njerës të saj të shpërndarë në shumë porte në vragjik të botës, të cilat sinjalizojnë këta njerës në rrasë se në një ngarkes dyshojt se ka mbetje toksike. Pra jo mbetje të rrezikshme, të cilat përmes lejeve të ndryshme, transporteve të ndryshme të veçanta, të posaçme, mund të qarkullojnë, mund të eksportojnë, pra dhe importojnë në vende të ndryshme, por për mbetje toksike. Dhe pikërisht për këto dy anije të nisur që në prill të këtij viti nga porti i Durrësit, njoftimet dhe sinjalizimet e këtij grupi duan të thonë se dyshojnë që ka element të materialeve mbetjeve toksike. Çfarë janë këto mbetje toksike? Këto mbetje toksike janë... Do doja që të ndërhynte edhe zoti Diku, duke qenë se është ekspert për çështjet e mjedisit, me qëllim që... Po, falendej. Ta kemi, po, po. Sa po theksoj zoti Qelçoli që ndajnë mbetjet e rrezikshme nga ato toksike? Shiko, mbetjet toksike janë mbetjet rrezikshme. Pa diskutim. Po jo e kundërta. Nëse është toksike, do të thotë. Jo me pasojë të drejtë për drejtë tek shëndeti i njeriu. Po. Atë po. Jo çdo mbetje e rrezikshme është toksike.
ajo çfarë tha zotëria është vërtet, toksiket janë të rrezikshme. Por jo çdo mbetje e cilësuar si rrezikshme është toksike. Duhet që këtë ta kuptoj sa. Ta dëgjojmë dhe zotin Diku, po. Atëherë, së pari që në këto kontejner ka mbetje, kjo nuk diskutohet. Patjetër. Së dyti që të gjitha institucionet e shtetit shqiptar e kanë. Se nuk diskutohet. Nëse mund të pyes. Ku e dim neve se çfarë përmbajnë këta kontejner? Ato janë mbetje, ka mbetje, nuk e përcaktoj. Oksid dhe hidroksid hekuri, hekuri, të cilat nuk konsiderohen mbetje dhe nuk marrin vërtetime të veçanta për trajtimin e mbetjeve të rrezikshme. Zyrtarisht është shkruar oksid hekuri në gjuhën popullore oksid, i cili nuk është mbetje, nuk është mbetje, nuk kategorizohet në bazë legjislacionit ndërkombëtar të Konventës së Bazelit dhe të legjislacionit kombëtarë si mbetje e rrezikshme. Dakor, jo e rrezikshme, është një mbetje që mund të, që nuk paraqet rrezik, por që mund të eksportohet pra. Teti industrial është diskutuar. Oksidi i hekurit është ndryshku. Pra, ndryshku që shohim kudo nga hedhim syt në tek dera, tek avllia, gjithkund. Ky është oksidi i hekurit, është ndryshku. Së dyti që ka mbetin kontenier është konfirmuar indirekt nga qëndrimi dy ministrive të cilët thonë që kjo ngarkesë nuk do lejohet të kthehet në Shqipëri. Pra, a priori, është thënë a priori, pra është thënë nuk mund t'i marrim pa ditur përmes një hetimit për bashkët në Olaf, pa verifikuar se çfarë është. Që do të kryen analizat përkatëse, për të klasifikuar si mbetje të rrezikshme. Tani së pari, pra shteti shqiptar dhe gjitha strukturat e shtetit shqiptar e kanë ditur çfarë ngarkohet në to kontejner. E kanë ditur çfarë është larguar nga Shqipëria. Të gjithë e dinë se tjera mbetje kanë ditur, më falni zotëri, kanë ditur vërtetimin e bashkëshoqëruar të kontejnerëve nga ana e kompanisë që ka marrë përsipër eksportet e tyre. Këtë po, po më kanë ditur se më lejoni të bëj një pyetje. E kanë ditur po kjo kompani. Kjo kompani, nga cili institucion monitorohet? Cila kompani? Pra, kompania që ka bërë eksportin, që ja ka blerë këto mbetje e kulumit. Atë edhe njërë që ta kuptojnë qytetarët, kompanit që kryen eksport me kontejner rifugjo që unë, pra me kontejner të mbyllur, nga porti jonë, si në çdo port tjetër të botës, marrin kontrol të trefisht. E pari është kontroli nga ana e zyrës doganore që funksionon në port, zyrë doganore në port. Kjo zyrë doganore çfarë kontrollon? Kontrollon ndoshta edhe fizikisht, nëse ka indicie që materialit mund të mos jetë ai deklaruar. Po që me sa duket kjo nuk është bërë në rastin konkret. Nuk e dim sepse ende hetimi është sapo ka filluar dhe nuk dim nëse është kryer kontrolli fizik i këtyre 102 kontejnerve. Pra, që ta kuptojnë qytetarët, është kontrolli trefisht, është kontrolli i zyrës doganore, është kontrolli i vet autoritetit portual, në rast se shef diçka të dyshim, është edhe kontrolli i policisë detare kufitare. Po, zoti Diku? Që ta vazhdojmë, atëherë, oksidi i hekurit, ndryshku, nuk besoj që ka njeri në botë që të thotë se ka logjik ekonomike që ta transportosh nga Shqipëria e ta qosh ta degdisësh në Tajland. Pra, zyrtarisht mund të rezultoj që është shkruar oksid hekurit ndrysh, por që të thuash se ja vlen ta transportosh ta qosh në Tajland nuk ka asnjë lloj sensi, asnjë lloj logjike ekonomike. Kështu që ministrit e kanë ditur këtë gjë, edhe prandaj kanë deklaruar që përveç nga sa është shkruar në dokumenta, janë, më besoj që janë mbetje të kombinatit metalurgjikut në Elbasan të furrave të shkrirjes metaleve, të shkrirjes dhe riciklimit të metaleve të ndryshme, kryesisht me bazë kromi. Mbetje të tilla, në të gjitha rastet, edhe kur përpunohet direkt kromi, edhe kur riciklohen element me bazë kromi, shlirohen metale të rënda, pra bashkëshoqërohen metalet, mbetjet e këtyre aktiviteteve metalurgjike rezultojnë në çlirimin e metaleve të rënda, siç është, e kemi thënë, kromi 6 valent, siç është plumbi, siç është mërkurë, siç është arseniku, siç është zhiva e tjerë. Pra, këto nuk i çbën dot. Kështu që nëse janë
që unë besoj shumë nga sa duket edhe nga fotot ajrorët për të siguruar nga ky grupi i veprimit Bazeli që kanë bërë investigim detajuar atje, besoj që janë mbetje të uzinës metalurgjikut. Është rënë dakord besoj me autoritetet shqiptare, nga porti i Durrësit nuk mund dili me i paketë cigare në xhep pa u kontrolluar, jo të dalësh me qindra kontenierë bën gjithë institucionet sikur nuk e kanë parë. Pra nuk e beson dot njëri këtë që kompania gënjeu apo kompania mashtrohet etj. Është një marrëveshje heshtur mes gjithë palëve që t'i largojmë këto nga Shqipëria. Meqense ka ndërhyrë në lojë grupi Bazelit, atëherë kjo gjë tashmë është bërë publike dhe Ania është pa destinacion. Aktualisht Tajlanda e ka refuzuar pranimin, ndërkohë që Ania duhet ishte nisur nëse Tajlanda duhet i kishte pranuar, pra duhet kishte shprehur dakordsinë që po, i presin të mbeti. Por duke qenë se është falsifikuar, si thua, ndryshe në dokumenta ndryshe është përmbajtja, kjo është lënë gjatë rrugës që të vazhdoj, por nëse edhe Kina edhe çdo vend tjetër do ta dinte që këto janë mbetjet metalurgjikut, do t'i refuzonte. Për njerëz duke u nisur nga reagimet e institucioneve. Për një herë, mfal, do të them, pra do ta vazhdoj pak, pra për një arsye shumë thjesht, riciklimi i mbetjeve të tilla të metalurgjikut janë kapacitete shumë kufizuara në botë. Pra në Europë mund të jetë një shtet që mund të ti përpunojë, ti asgjësoj apo të riciklojë, ndërkohë që shumica e vendeve të botës nuk i kanë këto kapacitete sepse është shumë e kushtueshme. Pra është ndryshe nga këto pluhurat materiale kimike etj që asgjësohen me djegje në një një mënyrë të tjera, me kapsulim, me fort alternativë dhe shumë e kushtueshme. Po përgjegjësia direkte mbi këtë institucion bie. Po zoti Çoçoli, po. Sepse kam idenë që kemi edhe në formën e bashkëbisedimit, patjetër. Eterit. Atëherë nuk jam dakord, unë jam ekonomiste, nuk jam dakord në cilësimin që hidroksidi apo oksidi i hekurit, ajo që ne e quajmë në gjuhën e përditshme, ndryshk, nuk ka vlerë ekonomike, unë do të quaj vlerë tregtare, pra një vlerë që mund të tregtohet. Sepse mbi bazën e këtij cilësimi të një jo ekonomisti, nuk ka rëndësi, nuk dua fare të paragjykoj vlerësimin e parafolsit, i bie që të kemi një pastaj skenar hipotetik të marrëveshjes për të hequr këto, le të themi, mbetje pa vlerë ekonomike apo tregtare në formën e eksportit mes autoriteteve tona dhe kompanive që i heqin dhe që i eksportojnë për te vendit ton. Nuk jam dakord me këtë lloj gjykimi sepse nga sa kam dieni për ato që quhet si të thuash mbetje të aktivitetit qoftë mineral apo të aktivitetit metalurgjik që kanë prani hekuri, ka teknologji në botë që rikthejnë pjesën e hekurit, kuptohet kostot janë të larta dhe këtu mund të shikohet në rast se vërtet ishte një ngarkesë që vlera tregtare është shumë e ulët se ajo e kostos së rekuperimit të hekurit nga ndryshku, nëse e flasim edhe me gjuhën popullore, jam shumë dakord edhe me këtë emërtim, pavarësisht se edhe vetë ndryshku kategorizohet në disa elemente, në disa mënyra të kategorizimit, por kjo nuk ka rëndësi për qytetarin që na dëgjon. Rëndësi ka për qytetarin që na dëgjon që nuk duhet të kalojmë direkt. Kjo ishte një ndryshk pa vlerë ekonomike apo tregtare dhe në këtë mes është bërë një lojë ku kam qefti, kam mbyllur syt dogana, autoritetet tona portuale për përfitime, për korrupsion, për çfarë do që tjetër që mund të japit më vonë një skenar hipotetik i dhënë nga parafolsi. Kështu që prandaj ndërhyra nuk gjykoj se jemi në kushtet për ta pranuar këtë si të mirë qenë, sepse është një hetim që sapo ka nisur. Sikurse ju e përmendët me të drejtë, janë përfaqësues të prokurorisë sonë që kanë shkuar pranë kompanisë që i nisi nga porti i Durrësit dhe po shikojnë dokumentacionin. Edhe një herë, për qytetarët që ta kuptojnë, në rast se këto dy ngarkesa, pavarësisht se vetëm për njërën bëhet fjalë për një kompani që operon në Shqipëri dhe tjetra është ngarkesë që vjen nga Kosova, po nuk ka shumë rëndësi. Në rast se në këto dy ngarkesa verifikohet që ka element të rrezikshëm, mbetje të rrezikshme
të pa deklaruara, pa diskutime, shkelur ligjin shqiptar, shkelur edhe ligjin ndërkombëtar. Sepse, të mos harrojmë, e sot me është si situasht informacion, kompania ndërkombëtare, që është me shumë e emër, nuk ka nevojë ta përmendim, sepse nuk po është se kemi në interes të bëjmë reklam kompanisë të transportit ndëroqeanor, foli që në qofë se unë do të isha në DNI, nuk do të kisha dhënë të dy anijet e mia për të transportuar këtë produkt. Atëherë, për të kaluar pak tek zoti Diku, një mbetje e rrezikshme do shumë mënyra të veçanta dhe kushtet veçanta transporti që mund të jetë shumë e kushtueshme se sa çfarë ishte deklaruar si ndryshk apo hidroksid apo oksid hekuri nga ana e kompanisë, të paktën për pjesën e dërguar nga kompania që ka aktivitet në metalurgjik apo aktivitet pastaj edhe për punues edhe eksportues në Shqipëri. Për të kaluar pak tek zoti Diku, do doja të flasim pak në mënyrë të drejtë për drejtë. Në gjykimin tuaj, përgjegjësia në cilin institucion bie direkt? Pra, cili është institucioni që duhet të jepte, le të themi, lejen që këto mbetje, këto lënd të eksportoheshin? Shdo, ka disa shkallë. Së pari, nëse do të deklaroshin mbetje, do duhet pa tjetër autorizim mjedisor nga Ministri i Përkatës i Turizmit dhe Mjedisit. Për ndryshe, nuk do të mund të etiketoshin mbetje. Pra çdo lloj eksportit mbetjeve kërkon autorizim mjedisor nga Ministri i Përkatës. Kjo gjë nuk bëhet transparente, nëse ne kemi një autorizim mjedisor për këto ngarkesa apo nuk ka autorizim mjedisor. Nëse këto nuk kanë autorizim mjedisor, do të thotë që janë eksportuar si produkte tjera. Pra, nëse kemi mbetje shoqëron me autorizim mjedisor, nëse eksportohen si material tjetër, do të thotë që është anashkaluar, janë anashkaluar strukturat e mjedisit dhe është eksportuar si produkt i rifugjo, i përpunuar, gjysmë i përpunuar e tjerë. Në rast se kjo ka kaluar si jo mbetje, përgjithësia është autoritetit portual dhe doganës. Autoritetit portual sepse por unë djenin time ka një fushë të madhe atje në port, ku i ka depozituar këto kohë pas ditë, sepse nuk kanë vajtur një ditë, kanë qëndruar atje të hapur në natyrë, gjë që nuk duhet ndodhë në rast se këto janë shoqëruar me metale të rënda apo janë mbetje që ne nuk e dim mirë se. Po, kanë qëndruar për një kohë të caktuar në kalatat e portit të Durrësit, kështu që nuk qëndrojnë kursesi aty sepse kreta i shllami që vjen nga shplarja e ujit të rreshje që i përshkon këto, shkarkohet në det. Pra, ky impakt mjedisori me njëheshën transferohet në bregdetin e Durrësit. Kjo që autoriteti doganor dhe autoriteti portual janë dy të parat. Por në vijimësi, kretë kjo ngarkesat që mund të kenë ardhur nga metalurgjikë dhe janë depozituar kohë pas kohë në port, duhet ishin shoqëruar apo monitoruar nga organet e Ministrisë Mjedisit, pra nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit, Inspektoratin Mjedisor e tjerë. Zotë Qoli, po. Jam shumë dakord me parafolsin për tre çështje për mendimin tim kryesore në këtë hetim. Së pari, në rast se ngarkesat, e përmendëm pak edhe më përpara, nuk kanë marrë leje për të klasifikuar, kategorizuar si mbetje, edhe mbetje të rrezikshme, sepse është një legjislacion i tërë, përmendëm pak edhe më përpara, që i rregullon transportin e tyre, apo edhe kalimin në lentilet specializuara për të neutralizuar, për të përpunuar. Kështu që në rast se nuk janë deklaruar si mbetje të rrezikshme, atëherë dhe analizat tregojnë që janë mbetje të rrezikshme, të mos harrojmë është një hetim ndërkombëtar i përbashkët që ka shkërkuar nga qeveria jo, nga dy ministrit, Ministria Mjedisit dhe Turizmit dhe Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë, në bashkëpunim me OLAF. Ne edhim faremi që OLAF është strukturë që ka ekspert të fushës së mashtrimit financiar të vendeve të bashkimit evropian. Kështu që është shumë mirë që është bërë kjo, sepse përveç problematikave të tjera të mjedisit, ne kemi në radhë parë edhe një problem të madhë me imazhin e portit ton kombëtar, portit ton kryesor. Nuk mundet kurseci të bjerë një njollë e një porti që është burim i trafikimit të lëndëve toksike.
të fshehura në një mënyrë tjetër. Është objekt i rëndësisë veçantë. Pikërisht. Kështu që më lejoni që të, në mënyrë hipotetike të bëj edhe një pyetje tjetër. A mund të ketë ndodhur që kjo ngarkesë, pra të jetë ndërhyrë në këtë ngarkesë përgjatë rrugës, përgjatë transportit? Është e pamundur. Duke u nisur, e bëj këtë pyetje duke u nisur nga reagimi i Ministrisë së Mjedisit. Pra mund të ketë ndodhur që mund të jetë ndërhyrë? Un po ja le specialistit si gazetar mund të them vetëm kaq. Tash po e bëj në mënyrë hipotetike, ha, më lejoni ta bëj si një qytetar e thjeshtë. Konteneri ka bërë një ndalesë të gjithë kontenerit, dy ngarkesat, do flas shumë pak për t'ia lënë. Duke u nisur nga siguria e reagimit të ministrisë. Kanë bërë një ndalesë në Itali, ku janë ringarkuar në dy anije të specializuar për transport detar oqeanik. Në qykimin tim është e pamundur fizikisht që të hapen të 102 kontenerët që përmbajnë tonë. Lëndës të deklaruar pak. Janë 816 ton, po. Koncentrat zingu për ngarkesën nga Kosova apo për ndryshkun oksid apo hidroksid hekurit të ngarkesës nga Shqipëria. Është e pamundur që të përzihesh në Itali këto ngarkesa. Më duket shumë si thua thriller, e pamundur fizikisht që ta bësh këtë përzierje jashtë portit të Durrësit në Itali. Do të jetë edhe një opinion të ekspertit, po. Shkarkuar dhe ringarkuar në anije tjetër. Patësisht dakord çfarë thot Fatosi, zakonisht kontenierët vulosen, domethënë. Pra nuk ke mundësi që të ndërhysh pasi vulosen nga autoritetet doganore. Kështu që do të ishte aventurë e madhe nëse kjo është bërë dhe aq më tepër që kjo mund presupozohet. Dhe do të përshkallëzonte skandalin pastaj. Gjë që është e pamundur. Atëherë, nëse më lejohet, e falenderoj para folsin, sepse duam realisht të themi ato gjëra që kuptojmë ne, që qytetarët kuptojnë më shumë. Pra në rast se ndaj tek Sova, pyetja ime mund t'i gëlloj naive, por gjithsesi nuk është se nuk hidhem këto hipoteza në opinionin publik, ëh. Po është normale, sepse mund ton që Durrësi s'ka faj, u ngarkuan në Itali në momentin e ndaj doja ta caktoja që janë specializuar. Ta sqaronim këtë pjesë. Fajet e dikujt tjetër na bien neve. Kështu që bëhet shumë mirë që e thotë. Por kryesore për qytetarët është të dinë këto tre momente. E para që ju thash që në rast se është manipuluar deklarata e ngarkesës, atëherë më njëherë duhet të vënë re përgjegjësitë. Në radhë parë mbi manipuluesit, që është e natyrshme që qytetarët kuptojnë që manipuluesit duhet të jenë kompanitë që kanë dorëzuar një deklaratë shoqëruese të madhe. Dhe që e kanë përdetur azgjesimin e mbetjeve, po. E kanë deklaruar. E dyta përgjegjësia është për autoritetet kontrolluese dhe këtu jam shumë dakord me paraforesin që duhet parë, por pa i bërë a priori edhe një herë them, para se sa të mbaroj hetimi të verifikohen realisht, sepse edhe një herë duhet të thënë, vërtet është bllokuar në Singapur, por pyetjes së disa strukturave të përgjegjshme ndërkombëtare, autoriteteve portuale të Singapurit, mos harrojmë Singapuri është një vend nënshkrues i Konventës së Bazelit. Pra, i ka të gjitha strukturat që të bëjë edhe matjet, analizat kimike të ngarkesave të dyshuara për përmbajtje toksike në rifugjet e tyre. Kështu që duke qenë se vetë Singapuri ka thënë që neve po facilitojmë, pra po lehtësojmë kthimin mbrapsht të këtyre dy anijeve, dhe për qytetarët që ta kuptojnë, nga kjo kompani janë ndërkombëtare me emër, është kompani gigante që nga Italia i mori dhe i qoi deri në Singapur. Njëra prej këtyre anijeve, sepse kishte edhe si thua destinacione të tjera, e shkarkoi 41 kontenerit me 41 ngarkesa, 41 kontener dhe e ringarkoi në një anije të një strukture tjetër që kryen si thua udhime detare për mes dhe. Pse? Me idenë që të kthehen këto të dy anije në Itali në vendin nga u nisën pasi u ripërpunuan, u karkuan dhe u shkarkuan në Itali. Ku do të bëhen analizat e radhës? Shiko, duke ju referuar reagimit të Ministrisë Mjedisit. Në vim të pyetjes tuaj që bëhet pak më parë, do të them që a mund të ketë ndodhur që ngarkesa të jetë manipuluar. Po.
dhe ku lindin dyshimet bazuar në atë që u tha në deklaratën e Ministrisë Mjedisit. Deklarata e Ministrisë Mjedisit që ngarkesa nuk do të lejohet të kthehet mbrapsht, bën të qartë të kuptosh që kemi të bëjmë me mbetje. Pra, përveç mbetjeve, gjithçka tjetër mund të importosh në Shqipëri. Mbetjet, kuptohet, nuk po them për narkotikë të tjera. Bazuar në legjislacionin shqiptar, importi mbetjeve për momentin është i ndaluar. Kështu që ministria e din mirë që këtu janë mbetje dhe e ka deklaruar në mënyrë naive që nuk do të lejojmë të kthehen. Pra, ministria fare mirë mund të thoshte që presin të analizojë me të konfirmojë me herë dhe pastaj të vendosin. Por ministria ka prerë që në fillim ka thënë që ne nuk do të lejojmë kthimin e ngarkesës mbrapsht. Pra e kanë ditur. Kështu që edhe një diçka tjetër, kam përshtypjen që eksporti tranzit i zinkut nga Kosova është përdorur simbules për të justifikuar apo për të manipuluar ngarkesën e mbetit, themun. Po, kemi të bëjmë me dy lloj ngarkesash, një që destinacion kishte Kinën dhe tjetra Tajlandën. Por duke qenë se ky eksporti tranzit i zinkut drejt Kinës është me dokumente. Mund të përdorur si alibi. Po, sigurisht, sepse e ka konfirmuar dogana kosovare këtë, dogana e Kosovës. Atëherë është munduar që kjo pjesa tjetër e mbetjeve të përdorur si alibi se gjasme, po eksportojmë diçka që është me dokumentacion të rrejtë. Çfarë pritet të ndodhë me këto lëndë? Po, zoti Dikur. Prokuria e Durrësit ka nisur procedim penal për transport mbetjesh. Pra, kështu thuhet njoftimin e prokurisë, kemi nisur procedimin penal për transport mbetjesh. Pra, merret e mirëqenë që janë mbetje. Pra, është e mirëqenë që janë mbetje, edhe nga deklarata e Ministrisë Mjedisit që nuk lejon kthimin e tyre. Atë, cili mund të jetë fati i kësaj ngarkese? Çfarë parashikohet, duke qenë se ne nuk lejojmë importimin e mbetjeve? Atëherë, opcioni i parë është, ju besoj jeni ndjeni, që parlamenti po i rikthehet idesë për importin e mbetit. Gjithsesi, kjo kërkon kohë, është ende thjesht një propozim, është... Sigurisht, po, edhe për një muaj, kështu që nuk është, i bën dhe më shpejt, po për një muaj nuk është në gjë e madhe krahasuar me koston totale që ka, si thuash, menaxhimi gjithë kësaj situate. Opcion tjetër, hipoteza, mund grem, dhe më thëmë, mund ndodhë në defekt në anije, mund të rëzoj era kontenjerët të hedhë në qam, mund bytët anija bashkë me kontenjerën që ofës është e siguruar, e tjere, tjere. Pa ka loj skenarësht, mund shumë. Nga nga tjetër, jo dini pëse i keni gjurë që dhe Korumi po deklarohet si kur po falimenton, ka larguar punojnës, kështu që në finale, kur të dorëzohet produkti, transportuesi pret marrin shpërblimin financiar, po një kompani e cila ka falimentuar do thotë që nuk ka mundësi financiare për të paguar, kështu që ka për të gjetë në një zgjidhje e tillë besoj, sepse ka afare pak shtete që mund të marrin si të situatën në kontroll. Përndryshe Shqipëria bazon konventën e Bazelit do detyrohet që të paguajë. Zoti Çaçoli, një opinion të fundit tuaj në lidhje me fatin e këtyre lëndëve, e kësaj ngarkese? Është larguar zoti Çoçoli, dua ta falenderoj për bisedën, faleminderit edhe ju zoti Diku, për gjitha opinionet edhe mendimet që ndatë me ne. Kënaqësi biseda me ju, ju uroj një ditë mbarë. Ne këtu e mbyllim këtë transmetim i cili ka nisur në orën 10 të mëngjesit, bashkë do të shihemi sërish nesër, kalofshi sa më mirë dhe qëndroni me Top News.